Vjenona dhe ne jemi sërish këtu së bashku për qëndruar me ju nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta i dashur Blendi. Mirëmëngjes, nderuar televizionistë. Mirë se keni ardhur në Dita Jonë edhe për ditën e sotme, drejt për drejt nga Abasender këtu në kryeqytet. Ne vim në shtëpitë tuaja edhe këtë fillim jave, sot është hënë data 22 korrik dhe ne do ta nisim me këta tituj dhe të ftuar e tema në programin për sot. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë organizojnë shkollën verore 2019 me temë Edukimi dhe punësimi në shekullin e 21. Ky aktivitet do të zhvillohet përgjatë datave 27, 24 dhe 27 korrik 2019, pra në Jalë, Himar dhe në pjesëmarrjen e 120 të rinjve nga të dy vendet organizatore. Shkolla verore 2019 do të përfshijë një gamë të gjerë aktivitetesh nisur nga trajnimet në tematika si bashkëpunimi të rinjve në Ballkanin Perëndimor. Për të na treguar më shumë rreth këtij aktiviteti ne kemi sot në studio zëvendës ministrin e Arsimit, zonjën Lorena Haxhia. Elon Musk nuk e fsheh prirjen që ka për madhështinë dhe përpjekja e tij e re e quajtur Neuralink tingullon vërtet madhështore. Miliarderi teknokrat dhe provokator që revolucionarizoi makinat, pagesat online dhe udhëtimet në hapësirë, tani po kërkon që ta lidh trurin e njeriut me pajisjet elektronike duke krijuar kështu një vizion të së ardhmes fantastiko-shkencore. Por çfarë është Neuralink dhe si do të lidhen mendjet tona me pajisjet digjitale? Për ta ndihmuar që ta kuptojmë më mirë këtë, do të kemi sot në studio Geron Taçin në rubrikën #. Si çdo të mirëpresim në studion e Dita Jonë producenten e politikës në A2 CNN Merita Haklej, me cilën edhe sot do të flasim mbi zhvillimet që priten të ndodhin gjatë kësaj jave të re. Do të flasim sot me Meritën për Asamblenë e Partisë Socialiste që zhvillohet nesër, si dhe për përplasjet e vazhdueshme me distancë mes socialistëve, presidentit dhe opozitës. Do të jetë me ne rreth orës 8. E natyrisht edhe dorëheqja e pritur e zotit Ramush Haradinaj nga posti i kryeministit në Kosovë do të jetë pjesë e bisedës që do të bëjmë pak më vonë me Meritën këtu në studio. Mirë, shumë mirë, por cila është pyetja dhe arsyeja pse ju ftojmë që të shkruani në Facebookun e A2 CNN, është pikërisht kjo siç e bëjmë përpara pyetja që hedhim përpara çdo fundjave, kur vjen e hëna, duam të dimë se ku keni qenë me pushime, ku keni kaluar fundjavën tuaj dhe cila është fotoja më e bukur e kësaj fundjave. Është, e ke parasysh atë njeriu ka nevojë ndonjëherë që të jetojë edhe përmes eksperiencave të tjerëve, kur nuk jepet mundësia, por është një mundësi për treguar se sa e bukur është Shqipëria për ata që janë brenda vende apo vende tjera që i vizitoni, kështu që kjo ka qenë edhe pyetja për juve. Cila është fotoja më e bukur e fundjavës suaj? Kanë ardhur përgjigje të shumta dhe i tregojmë disa prej fotove tuaja gjatë programit sotëm, kështu që është edhe një mënyrë për të dalë në televizor. Pse jo? Pse jo? Edhe pse duhet të thënë që pjesa më e madhe e fotove që na kanë dërguar teleshikuesit tanë janë peizazhe shumë bukura, si thua, na tregojnë vendodhjen e tyre, më tepër se sa jo da është selfie. Jo, shumë pak, për mos të më thuaj se fare. Mirë, presim gjithsesi fotot tuaja me vendodhjen pra atje ku keni kaluar edhe fundjavën tuaj. Mirë, shumë mirë. Lidhemi tani me studion e live me njëri i cili fundjavën e ka kaluar në punë në fakt. Nuk kemi se për çfarë pyesim. Ja, mund ta pyesim si ishte këtu në është edhe, shikoj. Ka një që nuk e di, ka nga ata njerëz që e shijojnë qenë në punë sidomos kur nuk ka shumë njerëz dhe nuk është ajo, po themi, gumzhima e përditshme. E shikojmë nëse e ke shijuar A2 CNN-in me më pak njerëz këtë fundjavë. Por gjatë gjithë fundjavës e kam shijuar në maksimum. Nuk ka qenë vapa pas pak, diell kishte për te xhama, por ishte çdo gjë ashtu siç duhet. Paktën pamja është e mirë apo jo? Patjetër që po, ka panoramë të mrekullueshme. Fjala për ty Arian. Faleminderit. Mungesa e sigurisë në plazhe dhe abuzimi me çmimet ka vënë në lëvizje qeverinë, e cila përmes një aksioni kundër informalitetit ka zbritur në terren duke ushtruar kontrolle në çdo biznes. Edhe pse në kulmin e sezonit veror pushuesit e mirëpresin këtë luftë ndaj abuzimeve, por i bëjnë apel shtetit të mos anashkalojë detyrën në ofrimin e shërbimeve bazë siç janë rojet bregdetare apo dhënia e ndihmës mjekësore. Në këto ditë të nxehta vere, siguria ushqimore është një tjetër problem që hasin pushuesit. Ministri i Bujqësisë Blendi thotë se do të intensifikojnë kontrollet e sidomos në subjektet pranë zonave turistike. Kemi më shumë zbatim të ligjit, edhe forcim të sigurisë ushqimore. Që do të thotë më tepër inspektime? Absolutisht, më tepër inspektime në bazë risku që shqiptarët të jenë sa më të sigurt për sa i përket sigurisë ushqimore. Kjo është padiskutim. Në zona turistike? Turistike veçanërisht tani për sezonin, pa diskutim.
Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama si privatizues të drejtësisë shqiptare. Gjatë takimit me qytetarët në Lezhë, kryedemokrati tha se 30 qershori ishte fundi i Ramës. Nga Lezhë, ku ndal në turin e takimit me qytetarët, Basha identifikoi Edi Ramën si problemin më të madh për ekonominë, papunësinë dhe shkatërrimin e drejtësisë. Për këtë të fundit ai u ndal në verdiktin e ndryshuar të gjykatës së Durrësit për 30 qershorin, ndërsa shtoi se kjo datë ishte fundi i tij. Në Kosovë ka nisur rrethet para zgjedhore dhe dialogjet për ndërtimin e koalicioneve pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj nga posti i kryeministrit. Më të përgatitura duken forcat opozitare me lëvizjen vetëvendosje dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës, që po shkojnë drejt konsolidimit të aleancës së tyre. Prej muajsh këto dy parti kërkonin rrëzimin e qeverisë dhe mazhorancës të përbërë nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Lëvizja Nisma, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lista Serbe. Thirrjet e tyre shpesh shoqëroheshin me akuza ndaj ekzekutivit për korrupsion dhe vendime të gabuara në politikën e brendshme dhe të jashtme të vendit. Portugalia po përballet me zjarre të fuqishme që po shkëmbojnë disa zona në qendër të vendit. Autoritetet njoftuan për mbi 20 të plagosur, një prej të cilëve në gjendje të rëndë. Mbi 800 zjarfikës u angazhuan për shuarjen e plagëve që u përhapën me shpejtësi, të ndihmuara nga era e fortë dhe moti i thatë me temperatura të larta. Qeveria e Portugalisë ka kryer operacione të ndryshme evakuimi në zonat e prekura nga zjarret. Gjithashtu, autoritetet kanë hapur edhe një hetim për të zbuluar shkaqet. Kaq për këtë hapësirë të parë. Bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Shumë faleminderit. Ja ku e dëgjuam edhe bllokun e parë informativ me Jon Dushin, zonja e Zotrin. Tani është koha për të marrë vesh se si do të jetë moti për këtë javë të re që fillon sot, duke nisur nga dita e sotme mbi territorin e Shqipërisë. Për këtë na ndihmon edhe kolegja jon Tanja Porja, që ndodhet me ne këtu në studio për të parë se si do të jetë pra për ditën e sotme. Ka qenë doja thosha që mbrëmjet ndihen pak më të freskëta se ç'ishin 2 javë më parë, por disi më të ngrohta se ç'ishin një javë më parë. Kjo është tipike korrikut që gjatë natës dhe mëngjesve të ndijmë freskun, por me zjat të jenë përvoluese dhe në fakt këto ditët e fundit dhe jo vale para të nxehtë, por këto ditë këtë kanë karakteristikë që do kemi temperatura shumë të larta në mesditë, por gjatë natës dhe mëngjesve të paktën për 4-5 ditët në vijim do të vijojnë që të jenë të freskëta orët e natës dhe të mëngjesit. Megjithatë, Blendi dhe Aulona sot, por edhe ditët në vijim, të paktën gjatë gjithë kësaj jave, do të kemi kryesisht mod të kthjellët në territorin shqiptar. Kemi fuqizim të vranësira dhe kryesisht për ditën e sotme gjatë pasdites në Skajin, në Verior, ku do të ketë dhe rrepeshava të shkurtër shiu, megjithatë përgjithsisht kjo javë do të jetë e nxehtë dhe kthjellët. Për sa i përket temperaturave, më në detaj për territorin shqiptar, gjatë mëngjesit ka patur vetëm një rritje të lehtë të vlerave termike, ndërkohë në mesditë presim një rritje të paktën me 2 gradë. Presim që pjesa më e madhe e zonës malore të shënojë nga 28 deri në 32 apo 33 gradë Celsius, ndërkohë në ulëtërsinë perëndimore, pra dhe në qytetet kryesore urbane të territorit shqiptar, temperaturat gjatë ditës mesditës sotme pritet që të ngjiten mbi 34 gradë Celsius, në zonat veçanta presim 36 apo 37 gradë Celsius, kryesisht tonë Shkodër, Lezhë, po ashtu në Elbasan, Berat, por edhe në Gjirokastër dhe shumë pranë Beratit në Kuçov. Këto janë zonat të cilat janë të rrezikuara nga temperatura 37 apo 38 gradë Celsius. Pjesa më e madhe e territorit shqiptar sot, gjatë gjithë ditës do të jetë kryesisht e kthjellët dhe nxehtë. Ky është informacioni i motit për territorin shqiptar për ditën e sotme, por që edhe një përmbledhje e shkurtër për gjithë javën që sapo ka ardhur një val tjetër të nxehtit afrikan në të gjithë Europën, rrjedhimisht edhe në Shqipëri. Dakor, mirë, shumë mirë morëm të informacion, vazhdojmë të ju jap informacionet e para të mëngjesit, besoj të nevojshme, siç është edhe trafiku, për të parë se si është në këtë fillim, është ora gati 7:10 minuta për të parë se si paraqitet pra kryeqytetit dhe ja ku e kemi. Ja ku kemi në dorë kemi, zotrim, mund ta shikojmë shumë shpejt trafikun e kryeqytetit. Kjo është si paraqitet Tirana e parë nga lartësia me të kuqe dhe portokallisht shënohen ato segmente dhe kyçe rrugësh ku ka trafik tani në mëngjes, ndërsa e gjelbërta tregon se segmenti rrugor mund të qarkullohet lirisht dhe dallojmë se ngjyra të ngrohta ka rruga për në kombinat, rruga e Kavajës, pra vajtja në kombinat ju garanton se do të keni disa ndalesa, edhe pse është ende herët në mëngjes, pra dallohet se ka vonesa në disa prej semaforët atje dhe grumbullimet makinave. Rruga Teodor Keko, Unazare paraqitet mirë në këtë orë të hershme të mëngjesit, ka disa vështirësi në semaforët, për kjo është normale. Gjithashtu mirë është dhe rruga Dritan Hoxha, në shumicën e saj paraqitet e shënuar në të gjelbër dhe rreth rrotullimi i Zogut Zi jo keq për këtë orë të mëngjesit. Ndërkohë që shikojmë që tek
kryqëzimi i 21 dhjetorit dhe pak më sipër pastaj tek inxhinieria, siç e quajmë atë segment rrugor, ka trafik tani në mëngjes që shënohet me këto ngjyra të kuqe dhe portokalli për në të dyja drejtimet. Ndërkohë që më mirë paraqitet Vasil Shanto, nuk ka trafik për të raportuar tani në mëngjes tek ai kryqëzim. Do të shikojmë pak edhe rrugën e Dibrës, e cila gjithmonë na garanton se ka trafik tani në mëngjes. E shohim gjithashtu se edhe midis sheshit Apnir Rustemi dhe Suleman Pasha, pra rruga Luish Gurakuqi në qendër, tek Kolona, siç e quajmë ndryshe, është mjaft e ngarkuar drejt Pazarit Ri, tani shënohet me vishnje, që tregon se ka trafik tani në mëngjes në këtë segment të rrugës. Unaza e sipërme në anën lindore të saj ka trafik normal, do të themi shumica e saj është në të gjelbër, vetëm tek qendra spitalore universitare Nën Tereza do të arrini dalloni se ka trafik sot mëngjes. Zbritja pra e rrugës së Dibrës atje ju paraqet disa vështirësi. Kaq për këtë moment, mund të themi se Tirana është përgjithsisht e qarkullueshme me trafikun e zakonshëm të orës 7. Do ta rishohim edhe një orë më vonë për të parë se si do të paraqitet në atë kohë. Shumë mirë. Ecim më tej në këtë blok të parë, kemi tani dhe lajmet e sportit që nuk mungojnë asnjëherë në Dita Jonë dhe kemi kolegun Kris Martiri i cili na jep të informacione. Kris, si ka qenë fundjava për ty, Kris? Edhe ti në punë duket apo jo? Në punë, fundjava ka qenë e qetë, duhet thënë, sepse edhe sportistët janë me pushime, kështu që edhe informacionet, edhe lajmet sa vinë edhe paksohen, normalisht. Megjithatë, do doja të ndaleshim pak në këtë hapësirë të parë sportive tek lajmi i idhur i fundjavës i ndarjes nga jeta i një prej legjendave të sportit shqiptar të Fatmir Frashërit. Ndërkohë qindra kolegë, ish lojtar, personazh të njohur të sportit dhe njerëz të afërt nderuan legjendën e Tiranës në homazhet e zhvilluara në stadiumin Selman Stërmasi. Ikona bardhë dhe blu nda pak ditë më parë nga jeta, duke lënë pas historinë e më shumë se 2 dekadave si futbollist i Tiranës, por edhe si trajneri disa ekipeve elitare në vend. Miqtë e tij më të mirë, nga Luigi Bytyçi tek Mexhit Haxhia e me radh, shprehën trishtimin e humbjes së një njeriu të pazëvendësueshëm brenda dhe jashtë fushave të blerta. Nuk janë vetëm Tiranës, janë humbje të futbollit shqiptar, elitës së futbollit shqiptar, kurorës kulmore të futbollit shqiptar. Fatmir Frashë është një kolos i asaj natyre që do të kujtohet gjithë jetën. Kam qenë fatmirësisht me Fatmir Frashën në lojnat e ushtrive mike u qyshin atë në Hanoi. Edhe kur maroj që shkum finale me Rusin, u bo formacioni i 11-që, Fatmiri ishte në 11-qet të atyre kolosve. Pra ne Fatmir Frashë është figura e pashlyme e futbollit shqiptar. Cilësitë e tij të ralla u konkretizuan në futboll si një yll i ndryshëm i konstelacionit shqiptar të futbollit dhe ashtu si shkujtoj edhe pse kanë kaluar shumë vite që në një aktivitet ushtarak të forcave socialiste në Hanoi dhe një nga yjet e skuadrës tonë shkëlqeu më shumë ky ishte Fatmir Frashëri. Shumë herë më tepër se sa një prind, shumë herë më të tepër se sa një baba, shumë herë më tepër se sa një shok. Një familje mrekullueshme dhe një person i mrekullueshëm. Është një humbje e madhe, me të vërtetë, jo vetëm për familjen e vet, por edhe për gjithë futbollin dhe shoqërinë që ka pas. E ndërkohë për herë të parë që pas konfirmimit të dënimit nga UEFA, presidenti i Skënderbeut Ardian Takaj reagoi lidhur me situatën aktuale dhe se çfarë pritet të ndodhë në të ardhmen. Numri 1 i klubit korçar u shpreh se dënimi ka shumë pikpyetje dhe e lidh atë edhe me Federatën Spanjolle të Futbollit, atje ku punon edhe ish sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit, Eduard Dervishi. Takaj preku edhe çështjen e bujshme të emailit ku shkruaj për kërcënimin e një prej inspektorëve të UEFA-s, por në fund presidenti i klubit të Skënderbeut u shpreh se nuk do ta tradhtojë qytetin ndërsa jep garanci për vazhdimsinë në nivele të larta. Zyrë ndodhet në Federatën e Futbollit në Spanjë, ku çelësat e kësaj zyre për fat keq i ka një shqiptar që quhet Eduard Dervishi, ish sekretar i Federatës Shqiptare të Futbollit në Shqipëri. Ne dyshojmë vetëm këtë, ta thash, Tiranë, Madrid, Nyon. Kjo është rruga që ka bërë dosja Skënderbeut. Është përpiluar këtë shumë mirë.
Ka dhe informacione shumë të mëdha nga këte, që kanë qu, që s'është se bëjnë, po bëjnë vetëm opinion. Inspektorët UEFA-s janë munduar ta paraqisin Skënderbeun si një grupim kriminal që merret me kërcënime. Sezoni i ri do fillojë rregullisht. Po duke pritur dhe një përgjigje të futbollistët kanë një garanci, gjithë futbollistët e Skënderbeut që janë me kontratë, që do vazhdojnë me Skënderbeun dhe financat e tyre nuk do preken. Mirë ishin këto zhvillimet e para sportive për këtë blok. Faleminderit Kris për informacionet që na dhe, natyrisht do të kemi dhe një lidhje të dytë së bashku gjatë programit tonë. Dakor, mirë, në rregull, rikujtojmë edhe një herë tjetër komunikimin tonë përpara se të kalojmë tek kjo datë në histori në Facebook. Se ta rikujtojmë edhe ti shikojmë disa prej këtyre fotove do të nëse është e mundur. Atëherë kemi ndërkohë në faqen e Facebookut për atë të A2CNN dhe cila është fotoja më e bukur e fundjavës, na i dërgoni, ju kemi shkruar. Dhe ndërkohë ja ku janë disa prej tyre në Alpe në Vermosh, është kjo foto që na vjen nga Nduena Dragovi. Bravo Nduena. Ndërkohë ecim më teng, kodra e Dita Jonë, që për herë na shkruan në kodra e Rrshenit. Në kodrat e Rrshenit. Ja ku janë. Shkëlqyeshëm. Dita pas ka kaluar jo keq në Rrshen. Kjo më pëlqeu. Mund ta shikojmë këtë foton, ta hapur pak më të madhe këtu. Kjo është nga Pogradeci, nga sa mund dalloj unë atje. Duket si pjesa e liçenit atje kur po shohim bukur. Ndërkohë në Milano është Shpresa, e cila na dërgon edhe këtë foto. Ciao Shpresa. Dhe pastaj në Pogradec sërish, është kjo tjetër foto që na vjen nga Xhani. Pastaj më te është lindja e diellit në Durrës, na tregon dikush nga. Shikoj, kjo është tipike e urbanizimit shqiptar tani, lindja e diellit në Durrës. Po, kjo e keqe. Dhe në Drilon dikush tjetër, ja ku është edhe kjo foto shumë e bukur. Pra është Zona Ana. Pogradecit pas ka marrë shumë vizitorë me sa duket gjatë kësaj fundjavë. Me sa duket po. 1, 2, 3. Ma trego këtë medet. Këtë medet po nuk e kuptoj se ku është, sepse nuk na ka dërguar vendodhjen. Po vërtet shumë e bukur. Po që është në jug dhe që është ndoshta ande nga Himara me siguri, se shikoj edhe detin, plazhi me gur, kështu që e të tjera, dikush tjetër ka qenë thjesht në sheshin Skënderbej, Çimi, cila dërgon edhe këtë foto. Ka dhe të tjera akoma, ndoshta gjatë emisionit dërgojmë edhe shkëndë të tjera. Zotrin, po, nëse keni bërë një foto interesante të bukur gjatë kësaj fundjave, mund ta ndani me ne dhe nxjerrim në televizor, po duam të shikojmë pra se ku e kaluat fundjavën me anë të fotove tuaja, dhe bëni si shumë kanë bërë në Facebookun e A2CNN, e ndërsa jeni atje bëni dhe miqtë e faqes tonë, sepse është gjithmonë plot me informacion. Shumë mirë. Mirë, në rregull, kujtojmë që jemi këtu edhe aplikacionin e A2CNN, pra që mund ta keni dhe duhet ta keni në telefonin tuaj, sepse jemi gjithkohës të informuar me edicionet tona të lajmeve dhe me programet e gjithçka tjetër që transmetohet pra në ekranin e A2CNN. Ja ku e keni është pikërisht ky aplikacion i cili duhet të jetë në telefonin tuaj. Dakor, mirë, kalojmë tani në një tjetër moment. Ne kalojmë tani në një tjetër moment, do të shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 22 korrik ndër vite. Ky është kjo datë në historisë që quajmë këtë rubrikë, kur të themi pastaj do të klikojmë për të parë disa prej titujve kryesor që kanë mediat online sot mëngjes. Në 1718 u shfaq për herë të parë në Firenze opera Skënderbeu e kompozitorit italian Antonio Vivaldi. Në 1849 lindi Emma Lazarus, poeta amerikane e njohur për The New Colossus, poezi e shkruar në vitin 1883. Vargjet e saj janë gdhendur në një pllak bronzi në pjedestalin e Statues së Lirisë, e vendosur në vitin 1903 në New York. Në 1894 gara e parë me motor zhvillohet në Francë me qyteteve Paris dhe Rouen. Shpejtësia maksimale e garës arriti në 25 km/h. Në 1901, Serbia rivendos marrëdhënie diplomatike me Malin e Zi. Në 1933, Wiley Post bëhet njeriu i parë që fluturon botën i vetëm, duke bërë 25.100 km për 7 ditë, 18 orë dhe 45 minuta. Në 1943, lufta e dytë botërore, aleatët marrin qytetin italian të Palermos. Në 1967, u nda nga jeta Carl Sandburg, shkrimtar amerikan i cili fitoi 3 çmime Pulitzer, 2 për poezi dhe 1 për biografinë e Abraham Lincolnit. Në 1999 u paraqit versioni i parë i Messenger nga Microsoft. 2003 u nda nga jeta Dimit Shuteriqi, shkrimtar dhe publicist, bashkë themelues dhe drejtues i lidhjes së shkrimtarëve në vitin 1954.
2011, ekstremisti katolik Anders Behring Breivik shkoi në ishullin Utoja në Norvegji, kreu një sulm armëzjari dhe vrau 77 njerëz dhe plagosi 15 të tjerë. Mirë, rikthehemi në datën e sotme në fakt, në 22 korrik 2019, çfarë ka interesante në faqet e para të mediave online dhe ku ju duhet të informojeni më tepër dhe pse jo dhe të shpletoni pastaj kur t'jeni më të ngjeshëm gjatë ditës tuaj. Por në mëngjes ju japim informacion të shpejtë, cilat janë titujt kryesore. Nisim menjëherë me faqen e A2-sjen për të parë dhe lajmet që janë në qendër të vëmendjes. Siç shikoni, kjo është dhe faqja jonë, ku në qendër të faqes janë pikërisht zyrtarët e Partisë Demokratike, të cilët do t'i nënshtrojnë vetingut, publikohet edhe formulari, pra është ky lajmi kryesor që vjen në A2-sjen. Por në të tjera mund të lexoni vlorë ndërhyn për të shuar sherin, lëndohen policët, apo mund të lexoni sërish lista e monarkëve më të pasur, Elizabeta e Britanisë jashtë kësaj vjeçe. Presidenti Ilir Meta viziton kryeministrin në largim Haradinaj në Prishtinë. Por në të tjera mund të lexoni bllokojnë disa biznese, Rama lëshoni kuponin tatimor, zero tolerancë. Plagosi me thik në fier, ndërkohë arrestohet autori dhe Vasili reagon për 3 vjetorin e reformës në drejtësi. Humbëm dhe atë pak drejtësi që kishim. Por në brendësi të faqes mund të lexoni të tjera lajme, kreu i KLP-s Ibrahimi SPAK nis punën në shtator, rihapen çështjet e nxehta. 3 vite nga miratimi i reformës në drejtësi, Bylukbashi, drejtësia e re nuk është ngritur. Dhe fundit që lexojmë tek A2-sjen, zgjedhjet e parakohshme, partitë në Kosovë nisin përgatitjet në pritje të datës pra që do të vendosë dhe presidenti për zgjedhjet e ardhshme. Këto dhe të tjera mund t'i lexoni në faqen kryesore të A2-sjen, ndërkohë që ne vazhdojmë më tej me një tjetër media online në mëngjes. Do shikojmë edhe panoramën tani në mëngjes, disa prej titujve kryesor që i gjejmë herët tek kjo faqe. E para që lexojmë duket se është një dosier. Duket që është vrasje dhe jo vetë vrasje. Yusuf Kalo rrëfen bisedën konfidenciale me Enverin para pushkatimit të ministrit që dyshoi për Mehmet Sheun. Ndërkohë, arsenali i armëve në Elbasan bën kurban 4 oficerë policie, një tjetër lajm pra që vjen nga krimi organizuar dhe qyteti i Elbasanit. Policia ndalon shqiptarin se fliste në telefon makinë, por zbulojnë se ishte autori i një vrasje të rëndë, ka qenë kjo pra diçka që ka ndodhur në landin e Bavarisë mesditën e së shtunës. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta në Prishtinë takohet me Ramush Haradinajn, edhe kjo pasqyrohet në faqet e Panoramës. Ndërkohë dhe një tjetër lajm nga politika, Salajni takime me banorët në Gjirokastër, zgjedhjet afër, konsiderojeni fushat këtë periudhë, ka thënë pra koordinatori i Partisë Demokratike në Gjirokastër, Ervin Salajni. 2 të huaj aksidentohen në rënd në Saran, transportohen me helikopter drejt Tiranës, ka qenë pra diçka që ka ndodhur me 2 shtetas të huaj që pushonin në Bregdetin Sarandiot, dhe e fundit që lexojmë tek Panorama sot mëngjes, situatë e tensionuar tek Astiri, forca të shumta policie në zonë, pra janë banorët e Ulazës së Re që vijojnë me protesta në mbrojtje të banesave të tyre. Kaq me Panoramën, do të shkojmë tutje në një tjetër media sot mëngjes. Eci më tej dhe jemi me një tjetër media dhe ja ku e kemi jemi me Mapo dhe titullit kryesor të saj. Dalin pamjet, sheri në Vlorë ku plagosën 2 efektiv policie. Bilanci tragjik i së dielës, një fëmijë vdekur dhe 7 të plagosur. Protestuesit e Ulazës së Re godasin ambulancën, një lajm i shoqëruar dhe me video përkatëse. Ndërkohë lexojmë sërish tek Mapo, fotot Meta i shkon për dark Haradinajt 2 ditë pra pas dorëheqjes, janë dhe këto fotot e publikuara. Si ndryshon skena politike në Kosovë, flasin analistët. Berisha i përgjigjet Vučićit gjithë arsyet pse jam me Haradinajn. Eci më tej, vëzhgim nga jugu në veri, trafiku, makthi i pushuesve në fundjavë. Mediat holandeze, Lato u gjeti vrarë në pyll, kishte miliona euro borx. Dhe fundi që lexojmë tek Mapo në këtë mëngjes, Gent Ibrahimi SPAK nis nga puna në shtator. Ja çështjet e nxehta. Pra këto dhe të tjera analiza mund t'i gjeni në brendësi të faqes së Mapos në këtë mëngjes, ne vazhdojmë më tej. Okej, do shkojmë tutje tani për të parë një tjetër të përditshme në shkolla për shqiptarja.com në këtë mëngjes dhe shkojmë titujt që ofrohen atje. Është aksidenti i rëndë në Tropoj, pra ku ka humbur jetën një 9 vjeçar dhe ka pasur 5 të plagosur, 3 kanë qenë nga një familje, kanë qenë turistët me motorcikleta që janë aksidentuar gjithashtu edhe në Sarandë, pra 2 lajme që vijnë nga aksidentet në rrugët e Shqipërisë këto ditë. Shehi kundër protestave, zgjidhja nuk vjen me Molotov. Basha të ulet me Ramën, arbitër të jenë ndërkombëtarët, pra ka qenë kreu i lëvizjes për zhvillim kombëtar Dashemir Shehi që i ka lëshuar këto deklarata gjatë fundjavës. Lexojmë tutje, Partia Demokratike fut në sit të gjithë zyrtarët e saj, edhe formulari pra që bëhet prezent i Partisë Demokratike të një vettingu të brendshëm
që organizon kjo forcë politike. Lexojmë tutje tek shqiptarja.com se si në Vlorë ndërhyn për të shuar sherrin mes 4 personave, dhunohen 2 policë, kjo e shoqëruar edhe me një video në faqen e shqiptarja.com në internet. Tjetër lajm, lexojmë shkelën rregullat e tatimorëve, kyçen restorantet dhe hotelet në kulmin e punës Rama. Zero tolerancë pra dhe foto të paraqitura nga bizneset tani më të mbyllura në kulmin e sezonit turistik për mos lëshimin e kuponit. Automjeti pra një karburanti në Lezhë përfshihet nga flakët, kjo si një foto histori pra tek shqiptarja.com. Lexojmë tutje një tjetër lajm atje, Llalla, peshku i parë në rrjetën e SPAK, kjo me pikë pyetje, kreu i KLP-s do të vijojnë hetimet ndaj tij për pastrim parash, pra kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë Blendi ka deklaruar se në fund shtatorit ose në fillim të tetorit SPAK do të jetë gati për të nisur punë me dosjet e nxehta. Lexojmë një tjetër të fundit tek shqiptarja.com dhe lëvizim më tej, gjendet i vrarë në Holand, presidenti i vetë shpallur i çamërisë, mediat holandeze kishte pas një ushtri kreditorësh që e kërkonin. Pra, kaq nga shqiptarja.com, sot në mëngjes ne do të lëvizim më tutje. Eci më tej dhe jemi me një tjetër media në këtë mëngjes, jemi pikërisht me reporter.al dhe titullit kryesor pra të kësaj të përditshme. Ja ku e kemi analiza financiare e gjyqtarit Artur Malaj, KPK fsheu aktet nga komisioneri publik. Kolegji i posaçëm i apelimit pra pranoi të premte një kërkesë për rivendosje në afat të një shtesë ankimi ndaj gjyqtarit Artur Malaj të kërkuar nga komisioni publik, pasi ky i fundit u shpreh se ishte vënë në dieni për ekzistencën e 2 analizave financiare, të cilat nuk ishin përcjell me dosjen e subjektit nga komisioni pavarur i kualifikimit. Ndërkohë nga vendi mund të lexojmë gjithashtu KPA lë në fuqi shkarkimin e Artan Brocit. KPK pra shkarkon kandidaten për në kushtetuese Anila Guri dhe KPK gjithashtu konfirmon në detyrë prokurorin Petrit Çano. Dhe nga rajoni lexojmë jep dorëheqjen pra Ramush Haradinaj, tashmë ky lajm i tejkaluar, por që gjithsesi gjendet tek reporter.al. Bashkimi Evropian ka dështuar në europianizimin e Ballkanit dhe fundit që lexojmë tek reporter.al, Macron zbre shpresat e Serbisë për antarësim të shpejtë në Bashkimin Evropian. Pra këto dhe të tjera mund të gjeni tek reporter.al në këtë mëngjes, ne vazhdojmë më tej. Eci më tej. Okej, do të shikojmë tani një tjetër përditshme për të parë disa prej titujve kryesor që janë tek Java News sot në mëngjes zonë sotrin. 2 turistë aksidentohen në Sarandë, sillen Tiranë me helikopter, është titulli i parë që gjem aty, pra e lexuam edhe pak më herët. Veting në PD, Basha pyet të tijet për dhunën në familje dhe shkollimin. Kjo është pra pjesë e pyetjeve që bëhen në formularin e zyrtarizuar nga Partia Demokratike për veting të brendshëm. Aksident në Tropoj, vdes një i mitur dhe plagosen 5 të tjerë, është titulli tragjik që vjen nga rrugët e vendit. Media holandeze, presidenti i Çamërisë kishte miliona euro borxhe, siç e kanë cilësuar personin pra me thonjza president. Rama, bizneseve, regjistroni dhe lëshoni kupon ose pasoja do të jenë të rënda, është lëvizja anti-informalitet pra që vijon në kulmin e sezonit turistik. Rregullat e reja në burgje të dënuarit deklarojnë familjarët që i telefonojnë dhe e fundit tek Java News sot mëngjes nga veriu në jug, sa kushton të pushosh në Shqipëri, Velipoja është më e lira, pra sipas këtij vëzhgimi që mund ta gjeni më në thellësi pra tek Java News. Mirë, vazhdojmë më tej dhe jemi me një tjetër media, tani në këtë moment jemi me Monitor dhe titull që vjen nga Ekonomia. Dhe ja ku i kemi çmenduria e Milot Baldren, kostot mund të rriten edhe me 44 milion euro, totali shkon në 300 milion euro. Bizneset në vështirësi, aftësia paguese e kredimarrësve është përkeqësuar. Projekti pilot për obligacionin e referencë 5 vjeçar shtrihet edhe në maturimin 3 vjeçar. Deri në 300 euro nata, sa kushton të pushosh në Shqipëri. Durrësi është sot për sot bregdeti më i frekuentuar, kjo fal kontratave të parapaguara që agjencitë e huaja kanë me disa struktura akomoduese. Pra me sa duket janë shifra që bën që të mendosh vërtet shumë. Por Vlora me plazhe bosh, më dobët me turizmin këtë vit, pra e kundërta me sa duket me atë që ndodh me Durrësin. Kontratat e punës, punëdhënësit më problematik, është ky një tjetër shkrim që vjen tek Monitor, dhe mund të lexojmë gjithashtu nga vendi, nxitja e pensioneve private, duhen rishikuar lehtësitë që ofrohen. Fillon kurja e call center, ulet me 11% numri të punësuarve, perspektiva e zymt. Dhe fundi që lexojmë tek Monitor, call center sa profesion i vështirë, operatorët te psikologu, pra bëhet një analizë detajuar e atyre që natyrisht janë të punësuar në call center dhe pasojat që sjell edhe angazhimi me këtë profesion, le të themi kështu. Mirë, ecim më tej tani, jemi me tjetër media. Shkojmë tuti tani të shikojmë nga Kosova, zonë zotrin, disa prej titujve tek koha.net tani në mëngjes. I pari që lexojmë atje
Server, gjykata kushtetuese ja mori Thaçit timonin e dialogut, është titulli i parë që vjen nga politika në Kosovë. Lista e gjatë e të ftuarve nga specialja është pra gjykata speciale dhe lista e njerëzve që janë ftuar të dëshmojnë atje si të dyshuar, ndërtan pra edhe kryeministri i Kosovës Haradinaj, i cili ose ish kryeministri tani më. Iniciohet rritja për 30% e sigurimit të automjeteve, lajm i keq për ata që do duhet paguajnë më shumë për siguracionet e makinave në Kosovë. Për 10 vjet u fiskalizuan vetëm 40% e bizneseve, është një tjetër lajm nga ekonomia kosovare. Kapet rastësisht në Gjermani, vrasësi kosovar i dënuar me burgim përjetshëm në Kosovë, lajm pra nga dosieri atje dhe për vdekjen e 54 vjeçares në Suarek, në paraburgim mbetet bashkëshorti i saj. Kjo është e fundit që lexojmë te koha.net për këtë moment dhe do të idhemi për një çast, shikojmë edhe disa nga titujt kryesorë që vijnë tek cnn.com. Tani në mëngjes. Ka qenë një natë e dhunshme në Hong Kong, siç lajmërohet ka pasur përplasje pra mes policisë, hedhje të gazit lotësielës dhe plumbave plastik që janë përdorur ndaj protestuesve. Kjo ka shokuar shumë prej atyre që kanë qenë në sheshet me këtë kthes pra të dhunshme të reagimit policor në Hong Kong. Gjithashtu lexojmë se ka mjaftueshëm evidenca, pra mjaftueshëm prova lidhur me Trump dhe se si ai është i fajtor për krime të larta, është një akuzë që i bëhet nga njëri prej krerët e juridikut në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu lexojmë se si Kina ka hapur një stok të ri, nëse shikoni në krahun e majtë të faqes, pra ka një tjetër bursë në Kinë, me cilën ajo tenton që të konkurrojë edhe New Yorkun mes të tjerave. Dhe gjithashtu mund të shikoni se kanë vënë re se si në Mavericun e ri, në instalimin e ri të Top Gun, në xhupin e Tom Cruise, mungon tani më flamurit tajlandez. Cilin ai kishte në filmin e parë, por në Top Gunin e ri, me sa kuptohet, nuk do të jetë më. Në rregull, mirë. Edhe ti nuk e mirë nga zëri, ndërkohë që ti merr pak kohë. Ndërkohë ne rikthehemi sërish së bashku, është momenti i fotove të një dite më parë, dhe më pas do të jemi këtu në studio për të folur edhe për politikën shqiptare, do të jemi bashkë me Rita Aklen këtu në studio, producentët tonë. Rikthehemi. Po përpara se të kalojmë tek Rita Akle, kemi një tjetër dhe politika natyrisht, kemi një tjetër rubrikë shumë interesante ditës së që nuk do të munguar, është ajo teknologjisë bashkë me Geron Taçi, jemi gjithmonë këtu në studio. Mirëmëngjes Geron. Mirëmëngjes Geron Taçi, nga rubrika #teknologjisë. Kam përshtypjen që sot do të jetë shumë interesante sepse është edhe bazuar mbi një zhvillim i cili erdhi javën e kaluar dhe duhet thënë ishte disa i quajtën tronditës. E pash me vëmendje atë videon, po le ta shpjegojmë pak për publikun shqiptar. Po, ishte një deklarate e Elon Musk. Elon Musk është një person mjaft i rëndësishëm në fushën e teknologjisë. I ka dhënë provat apo jo? Po, i ka dhënë provat, që kur filloi biznesin e vet në PayPal, që tashmë PayPal është një nga bankat
online më të sigurta, me SpaceX-in që po konkuron NASA-n, me Teslën, që është në rrugët e gjithë botës me makinat elektrike. Kështu që dhe me Hyperloop që pretendojnë që ka një kompani quhet Boring Company që tenton që të ecin makinat me shpejtësi mjaft lartë po në tunele. Dhe tani para 2-3 vjetësh startoi një proces i cili donte të zgjidhte një çështje mjaft interesante me një kompani të quajtur Neuralink, ku pas 2 apo 3 vjetësh të njëjtën ai dha një bombë praktikisht për botën e teknologjisë. Ndjekim pak kronikën se unë jam po eci pak në errësirë, se nuk po kuptoj shumë çfarë po thoni. Ndjekim kronikën. Elon Musk prej kohësh po përshpejton të ardhmen, por kësaj radhe shkoi shumë larg, shumë shpejt. Musk shpalosi kërkimet e kompanisë së tij, Neuralink, të mërkurën më 17 korrik 2019. Neuralink pretendon të krijojë një urë mes trurit të njeriut dhe instrumentave digjitale. Neuralink prezantoi robotin që ngjante me një makinë qepëse, i cili do të vendos fije ultra të holla thellë në tru, nëpërmjet një procesi të sigurt dhe pa dhimbje. Fijet do të shërbejnë si ura komunikimi mes çipit dhe trurit. Neuralink pretendon se sistemi do të jetë i aftë, të jap dhe të marrë informacion nga truri. Sikur ndonjëherë më parë, instrumenta digjitale nuk janë afruar kaq shumë njeriut, ku qëllimi kryesor është të krijohet një simbiozë midis qenies njerëzore dhe inteligjencës artificiale. Max Hodak, presidenti Neuralink, vuri në dukje punën e bërë në dekada nga shkencëtar dhe mjek për ndërtimin e një instrumenti që do të ndërveprojë me trurin në kohë reale. Qëllimi i afatgjatë i Neuralink është t'i bëjë njerëzit më të zgjuar, me më shumë memorie dhe të na ndihmojë në vendimarrje. Pra Musk kërkon të ofrojë një zgjerim artificial të mendjes në tokën digjitale. Mirë pra, se unë po e ndiqja edhe atë ditë kur ai e bënte këtë deklaratë. Pra, ne mund ta shikoj edhe ai tregonte se si këto fije janë më të holla se fijet e flokut njeriut, dhe se mund të çohen pranë këtyre sinopseve, ku edhe neuronet tona lidhen njëra me tjetrën, dhe mund të marrin nga sinjali i tyre elektrik dhe ta përcjellin atë gjetk diku tjetër. Pra realisht ai vjen dhe futet brenda, merr idetë tua dhe i përcjell te një makineri e cila të bindet në saj të kësaj. Kjo është pak a shumë? Ka mundësi ta nisim nga aja fare se e nisim nga aja. Për ne që ndoshta jemi shumë në bëndësi, për çfarë bëhet fjalë? Atëherë, për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë që të kuptojmë se çfarë po mendon truri në njësinë e kohës. Këto tentativa nuk janë bërë tani për herë të parë, por kanë dekada. Dhe kompanitë ndryshme janë përafruar duke vendosur elektroda në trurin e njeriut. Elektrodat janë si kunja të vogla të cilat futen nga kafka në tru. Elektroda ka një detyrë që të dëgjojë neuronin. Neuroni funksionon në impulse elektrike dhe ajo duke qenë pranë neuronit dëgjon. Pra duhet jetë afërsisht 60 mikron larg neuronit për të qenë preciz. Okej? Ne shikojmë foton këtu, ishte një ndër ato që ajo është si një qilpër e vogël. Dhe ato arritja Elon Musk është sepse këto elektroda ka për mjaft holle, ka për 24 mikron. Paka shumë sa që është një fije... Po pak me hollë, si pas që krasë. është shumë, është mjaft të hollë. Dhe përveç kësaj do ketë një robot i cili funksionon me inteligjencë artificiale, i cili duke zmadhuar shumë në kafkën e personit, do gjej zonat bosh ku nuk qarkullon gjaku dhe aty do godasi me fijen. Dhe këto fije do dëgjojnë gjatë gjithë kohës neuronet. Dhe pse bëhet e gjithë kjo? Pse bëhet e gjithë kjo? Kjo bëhet për këtë arsye, që të lidhi inteligjencën artificiale me mendjen tënde, pra ti mund të shkruash në inteligjencë artificiale idetë tua, por dhe inteligjencë artificiale mund të shkruaj idetë veta ke truriot. Kjo është diçka që parashikohet. Kjo është që parashikohet, por të ardhmen, por është sipas Neuralink do kalojë në 3 faza. Faza parë do përdoret për çështje mjekësore, kjo lloj teknologjie për personat që kanë probleme me paralizat, sepse pastaj ti mund të kalosh në një situatë tjetër ku dikush nuk lëviz dorën, mund të fillojë ta lëvizi, ose mund të ketë një dorë artificiale të cilën mund ta lëvizë nëpërmjet kësaj makinerie. Vetëm që mund të lëvizë dorën, ai mund të lëvizë dorën e tjetrit tash. Praktikisht edhe kjo do ndodhë, kjo është faza parë. Faza e dytë është prezervimi apo ruajtja e trurit, që të jetojë më shumë dhe të mbrojë trurin nga smundjet që mund të ndodhin. Ndërsa faza e tretë është ne e quajmë interface full digital brain. Do me thonë që do ketë një lidhje direkte midis pajisjeve digjitale dhe trurit. Pse? Është kjo faza 3 dhe pse është e rëndësishme? Që nuk bëhet thjesht për të ngritur zërin
televizorit apo për ndruar kanalin apo absolutisht. Edhe për të bëhet. Edhe ne mund ta përdorim atë për. Natyrisht po. Besoj që është operacion në tru vetëm për të ngritur sërin e televizorit nuk dua. Se mund ta bëj me telekomandë. Kështu që ajo që po ndodh aktualisht janë dy botë, është bota digjitale, pra ku kalkulimet bëhen shumë shpejt. Pra neve mund të shikojmë një video direkt tashmë në kompjuter, mund të bëjmë kalkulime, mund të analizojmë të dhëna, por problemi është që për të futur të dhënat neve harxojmë kohë. Se dhe trurion në ndonë shpejt. Atëherë ti duhet ose të shtypësh, ose detyrohesh të shikosh derisa ajo gjatë mbaroj, ose të detyrohesh ta dëgjosh. Po, pra për të lexuar një libër ne mund të marrim 3-4 ditë. Në rregull, tani po sikur ai libri të ishte me një direkt në tru. Pra, një skenar mund të ishte ky që nëse sot ne na bëhet pyetja sa është distanca midis Romës dhe Parisit, po themi, dhe nuk e dim, po futemi në Google, ta kërkojmë distanca Rom-Paris, ndërkohë që ti mund ta bëj këtë gjithë veprim me mendje. Me mendje të shkosh në Google, të shikosh përgjigjen dhe thuash është kaq, edhe ndërkohë kjo ka ndodhur, pa pasur nevojë që ta bësh me duar apo sepse ti mund mendosh për Google-in dhe shkon aty. Ky eksperiment është bërë edhe më parë, është bërë në vitet 50 dhe ka ndalë të suksesshëm. Ose ajo që Elon Musk bëri padashje në prezantim ku Max Hodak direkt reagoi, tha priti herë se s'duhet ta thoshim këtë, ishte që ato e kishin implementuar tek majmunët këtë gjë, majmuni kontrollon në kompjuterin e mendje. Po, kjo është arritur. Shiko, asnjë nuk bën deklarata pa bërë detyrat e shtëpisë. Në Amerikë, në Shqipëri dhe ndasët. Aty është të im pak tani se Elon Musk që është në qendër të kësaj, është një person i cili, siç tham, pra ka plane dhe ka treguar provat me makinën elektrike, me Hyperloopin që po zhvillon e tjera. Por e dim që ai ka një merak. Ai është i terrorizuar nga fakti që një ditë makinat mund t'i dominojnë njerëzit. Kjo është në filozofinë e tij. Dhe pjesë e kësaj, unë ndyshoj, që ka qenë fakti që ai do që ta pajisi njeriu me të tilla aftësi që ti rezistoj, po themi, një roboti super inteligjent në të ardhmen. Ta po fuqizon njeriu do të thosh në këtë rast. Po, eksaktësisht, sepse ai thotë që nëse ashtu ne do të përfundojmë si macja e shtëpisë, ku robotët do të na mbajnë për t'u fërkuar rreth këmbëve të tyre, por nuk do të kemi më funksionet udhëheqëse në këtë punë. A është kjo një hap drejt fuqizimit të njeriu që ti ketë edhe ai aftësitë e robotit në inteligjencën? Është e detyrueshme. Është kjo simbiozë që po krijohet, pra ne duhet kjo në quhet interface, po në shqip le ta përkthejmë ura, që lidh inteligjencën artificiale me neve dhe do bëhet pjesë e jona dhe kjo do na japi neve mundësinë që të paktën të kontrollojmë aq sa mundemi inteligjencën artificiale, sepse është një makineri shumë inteligjente, po pa kuptuar se për çfarë i duhet puna që bën. Tani do ta kuptoj nëpërmjet nesh. Po, por që Elon Musk në fakt ishte i detyruar ta bënte këtë lëvizje, le të themi DARPA, kompania, agjencia amerikane e kërkimore, pasi shtetet e tjera kanë avancuar shumë. Domethënë, nuk është se janë ata të vetëm që po bëjnë të kërkim. Domethënë, DARPA ka investuar disa projekte që të kuptojë se si mund të ndërveprojnë me trurin, apo se si truri mund të ndërveprojnë me pajisjet. Dhe neve kemi dhënë disa emisione përpara këtë se si kontrollonin për shembull ekranin me mendje. Por që makineritë kanë qenë shumë primitive në krahasim me të që ka prezantuar Musk. Ose për shembull për trajtimin e sëmundjes Parkinsonit, aktualisht kjo gjë bëhet. Futen deri 10 elektroda në kokë, por që dëmi është kolosal, sepse elektroda ka diametri shumë të madh. Kurse në rastin e Musk është diametri është mjaft i vogël, është jo intruziv, operacionin po thosë nuk kanë gjë fare. Ka filluar të përdoret kjo lloj metode apo jemi thjesht aty tek ato eksperimentet me majmunë që thotë? Në deklaratën që bëri Musk ishte që ne në 2020 do fillojmë të testojmë tek njerëzit. 2020. Po. Dhe pastaj mos u habit që të ketë kështu një app store që downloadosh gjëra për trurin. Në vërtetë ai po shpjegon se si funksionon ky versioni i parë, ndoshta edhe më i thjeshtë natyrisht. Me që është i pari, por mbas rreth 20.000 njësi. Ai pra mund të futet në trurin tënd, i vendos këto elektroda për të dëgjuar, siç u shpreh aty kudo, dhe në fund fare gjithçka mbyllet me një anti tapet vogël. Po, ai është chipi. Bluetooth, që është është fare poskë dhe diçka e tillë. Funksionon kështu. Praktikisht elektrodat lidhen me një procesor, i cili është rreth me një diametër 4 mm. Dhe ai vendoset në kafkë dhe ai i transferon me Bluetooth tjetrit të dhënat. Pra ai merr valë trurit. Si lidhet për shkak me televizorin e shtëpisë, kurdo që do lidhet ky çuni tek. Do hallin kam. Ai pra do lidhet. Po. Lidhet. Shikoj, në momentin që valët e trurit kthehen në kod binar, pra në 0 dhe 1-sha, jemi në rregull. Ja ku jemi Jo, mua më lart pa fjalë. Për Bluetooth në kafkë.
Po realisht ne kemi seriozisht është. Njerëz normal, ku diun që kanë me vete telefonin, kanë atë pultin e televizorit në dorë, kështu gjëra normale, kështu jo, ëh? Po ti do të imagjinosh që 10 vjet më parë, kjo gjëja që sot na duket normale ishte diçka për cilën shqyeni syt. Dhe si imagjinonin to që do kishim televizor me gjëra në duar gjatë gjithë kohës dhe megjithatë. Praktikisht edhe është vlen për të përmendur edhe Ray Kurzweil, që është një boss i teknologjisë, i cili po zhvillon kërkimet e veta, mbas edhe shumë para Elon Musk. Ai ka deklaruar këtë lloj që quhet, këtë lloj simbioze që ai ka quajtur singularity, pra uniciteti, dhe ai ka deklaruar që të arrijë në 2049. Praktikisht, por me avancimet e Musk besoj se instituti i tyre do filloj të rrisë çik marshall. Ti beson që kjo do ndodhi në jetën tonë? Absolutisht po. Që kemi kështu të shartuar me teknologji. Unë vë bas për 2039. 2039, vërtet? Është 10 vjet përpara. Po këtu në Shqipëri kur i bie vija po? Shiko, problemi është që a do vihet në Shqipëri duke parë mënyrën se si ato e kanë vendosur që ta zgjidhin këtë problem tani kur jemi neve në këtë vitin këtu që ke një makineri që ajo makineria mund të duplikohet dhe do bëhet si punë kiosk, sikur operon syt me lasik. Që shkon aty bën me lazer, rregullohet numri, dhe ti shkon në një kiosk të tillë dhe automatikisht roboti vendos ato të mbaron punë. Besoj nuk do jetë pamundur. E mbaron më shpejt se një tatuazh. Po e mbaron më shpejt se tatuazh. Po që do jetë në interesin e tyre që ti të kesh çipin. Që jemi në rregull. Mirë. Si e ke çipin sot deri do pyesim njëri tjetrin. Po pra, e ke bërë ditën e trurit apo jo? Mirë. Dakor, mirë. Lëmë kaq se na çuditët. Gjithsesi, po më sa duket është pjesë e realitetit shumë të afërt edhe kjo gjë. Faleminderit Geri që ishte me ne çdo ditë. Faleminderit juve. Faleminderit. Geron Taçi, zotrin vjen për ta treguar se ç'do të ndodhi e re në botën e teknologjisë, çdo të hënë këtu në Dita Jonë, në ekranin e aty CNN. Ne tani do të ritakojmë me kolegun ton Erion Dushi, me cilin kemi bllokun e dytë informativ nga redaksia e lajmeve në televizionin ton. Ku është Erioni? Linja për ty. Faleminderit. Mungesa e sigurisë në plazhe dhe abuzimi me çmimet kanë vënë në lëvizje qeverinë, e cila përmes një aksioni kundër informalitetit ka zbritur në terren duke ushtruar kontrolle në çdo biznes. Edhe pse në kulmin e sezonit veror pushuesit e mirëpresin këtë luftë ndaj abuzimeve, por i bëjnë apel shtetit të mos anashkalojë detyrën në ofrimin e shërbimeve bazë që janë rruhet bregdetare apo dhënia e ndihmës mjekësore. Ndërkohë në këto ditë të nxehta vere, siguria ushqimore është një tjetër problem që hasin pushuesit. Ministri i Bujqësisë Blendi thotë se do të intensifikohen kontrollet e sidomos në subjektet pranë zonave turistike. Kemi më shumë zbatim të ligjit, edhe forcim të sigurisë ushqimore. Do të thotë më tepër inspektime? Absolutisht, më tepër inspektime në bazë risku që shqiptarët të jenë sa më të sigurt për sa i përket sigurisë ushqimore. Kjo është pa diskutim. Në zona turistike? Turistike veçanërisht tani për sezonin, pa diskutim. Faleminderit. Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama si privatizues të drejtësisë shqiptare. Gjatë takimit me qytetarët në Lezhë, kryedemokrati tha se 30 qershori shënoi edhe fundin e tij nga Lezhë, ku u ndal në turin dhe takimit me qytetarët. Basha identifikoi Edi Ramën si problemin më të madh për ekonominë, papunësinë dhe shkatrimin e drejtësisë. Për këtë të fundit ai u ndalte verdikti ndryshuar i gjykatës së Durrësit për 30 qershorin, teksa shtoi se kjo datë ishte edhe fundi i Ramës. Në Kosovë ka nisur rrethet parazgjedhore dhe dialogjet për ndërtimin e koalicioneve pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj nga posti i tij. Për më të përgatitura duken forcat opozitare me lëvizjen vetvendosje dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës, që po shkojnë drejt konsolidimit të aleancës së tyre. Prej muajsh këto dy parti kërkonin rrëzimin e qeverisë dhe mazhorancës të përbërë nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Lëvizja Nisma, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lista Serbe. Thirrjet e tyre shpesh shoqëroheshin me akuza ndaj ekzekutivit për korrupsion dhe vendimet gabuara në politikën e brendshme dhe të jashtme të vendit. Portugalia po përballet me zjarre të fuqishme që po shkrumbojnë disa zona në qendër të vendit. Autoritetet njoftuan për mbi 20 të plagosur, një prej të cilëve në gjendje të rëndë. Mbi 800 zjarrfikës u angazhuan për shuarjen e flagëve që u përhapen me shpejtësi të ndihmuara nga era e fortë dhe moti i thatë me temperatura të larta. Qeveria e Portugalisë ka kryer operacione të ndryshme evakuimi në zonat e prekura nga zjarret. Gjithashtu, autoritetet kanë hapur edhe një hetim për të zbuluar shkaqe. Ishte gjithçka mbi informacione. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim bashkë. Faleminderit Erion për këtë blok tjetër informativ. Ne vazhdojmë më tej, jemi me Montin tani për mësuar diçka më shumë për Ballkanin dhe Europën, se si paraqitet, pra nëse ngjason pak a shumë edhe me temperaturat në Shqipëri. Për këtë na informon Tanja Porel.
Aulona, në fakt nuk më vlerëson është më keq pjesë më e madhe e Europës për sa i përket temperaturave. Shqipëria dhe Ballkani mbeten ende në periferi të këtij të nxehti afrikan që ka përfshirë pjesë më të madhe të Europës dhe jo vetëm Europën jugore, por është ngjitur deri lart, pra ka kapur dhe veri perëndimin i Ishut Britanik, në ditën e vimrit të ngjitet deri në Skandinavi, duke shënuar sërish temperatura 40 apo mbi 40 gradë Celsius dhe fatkeqësisht ndryshe nga vala e parë të nxehtit afrikan, këtë herë kjo valë do të qëndrojë dhe më gjatë, pritet që sërish në Gjermani, Poloni, por edhe në pjesën tjetër të Europës qendrore, Çekia, Slovakia, Hungaria dhe më poshtë në Ballkan të kemi temperatura 30-39, por në zonën veçanta edhe mbi 40 gradë Celsius, ndërkohë kemi Italinë të gjithën të përfshirë, gjithë pellkun e Mesdheut, po ashtu Europa jugperëndimore, Franca sërish dhe kryesisht jugu i Francës, edhe pjesa më e madhe e Spanjës do të ketë temperatura mbi 40 gradë, edhe Portugalia që ka qenë dhe thuajse e para, pra jugu i Spanjës dhe Portugalia kanë qenë të parë që nga dita e shtunë kanë përjetuar temperatura 39-40 gradë dhe për ditën e vim presim dhe temperatura më të larta. Përsa i përket vranësirave dhe rreshjeve nuk ka shumë për të thënë, pasi kemi vetëm një lokalizim të vranësirave dhe rreshjeve në lindje dhe verilindje të Europës, ndërkohë pjesa tjetër e kontinentit paraqitet me mot të kthjellët, pra kushtet të motit të thatë dhe temperatura shumë të larta, rreth 39-40 dhe në shumë zona mbi 40 gradë Celsius. Kjo është tabloja për kontinentin, do të vijoj pak a shumë në këto kushte për të paktën edhe 4-5 ditë tjera Europa. Ballkani pritet që të shënojë 38-39 gjatë mesditës së sotme, ndërkohë në Europë thamë kemi temperatura mbi 40 gradë, kryesisht të Franca dhe Spanja. Megjithatë shkurtimisht për territorin shqiptar, sot moti kthjellet në të gjithë Shqipërinë, kemi gjatë pasdites zhvillim të vranësirave lokale kjo në skajin verior të Shqipërisë, ku nuk përjashtohet mundësia e rrebeshjeve afatshkurtra të shiut, për sa i përket vlerave termike ka një rritje, por do të thosha të lehtë të temperaturave referuar dhe vlerat që janë shënuar në fundjavë, priten maksimume jo më shumë se 37 gradë Celsius në pjesën më të madhe të ulëtërësirës perëndimore, edhe për mesditën e sotme. Megjithatë, ne presim që ditën e vim të kemi sërish rritje të temperaturave në territorin shqiptar. Ky është informacioni i motit për kontinentin, por edhe një rifreskim për territorin shqiptar, jo vetëm për sot, por për ato çfarë na pret, sepse të gjitha mediat po flasin për mot të nxehtë në gjithë Europën, por edhe në Ballkan dhe në Shqipëri. Faleminderit Tania. Mirë. Super, do të shikojmë trafikun, sepse po shikoj që është siç ka filluar të skuqet këtu përpara me në tablet, po shikojmë pra zonën e trim trafikun në kryeqytet siç e paraqet Google në këtë orë dhe shikojmë me të kuqe ato zonat të qytetit ku ka më shumë trafik. Kjo një panoramë e përgjithshme, do të shikoni se janë disa segmente kryesore të cilët vuajnë tani në mëngjes. Njëri prej tyre është rrethrotullimi i Shqiponjës hyrja në Tiranë, është e ngadalë të shënuar me të kuqe, ndërsa vini pranë autostradën Durrës-Tiranë, do të keni pritje, gjithashtu do të keni pritje nëse jeni duke përdorur unazën e re, rrugën Teodor Keko, pra për të dalë nga Tirana, ka vështirësi në këto momente. E ngarkuar është edhe rruga Dritan Hoxha, e cila midis segmentit nga rrethrotullimi i Shqiponjës deri në segmentin e rrethrotullimit të Zogut Zi, paraqitet e ngarkuar në disa nga semaforët, edhe Zogu i Zi nga ana e tij. Mund të shikojmë se në gjitha drejtimet ka ngarkesë, qoftë kjo pra tek Dritan Hoxha, gjithashtu tek rruga Mohamed Gjellesha apo rruga e Durrësit. Don Bosco është e ngarkuar, sepse e ngarkuar është unaza në rrugën Asim Vokshi, pra pjesa e sipërme e saj. Shohim gjithashtu se ka ngarkesë në unazë, sidomos kur ajo takohet me rrugën e Dibrës, pra në zonën e medresës këtu, tek tregu industrial dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza, do të hasni trafik edhe sot në mëngjes si çdo ditë tjetër. E ngarkuar është edhe rruga Kongresi i Manastirit, pra tek spitali pediatrik, në daljen e saj në unazë do të ketë vështirësi. Shohim që i përskuqur është edhe kryqëzimi i rrugës Bardyl me rrugën Hoxha Tasin. Kjo paraqitet me vështirësi çdo mëngjes, pra ka ngarkesë atje në të gjitha drejtimet e rrugës, është ngushtë zonja e Zotrin dhe shohim se edhe zona e Brylit pra paraqitet me vështirësi në këto momente për të dalë pra në unazë në bulevardin Jeanne d'Arc. Gjithashtu me ngarkesë është rruga e Elbasanit tek zona, kjo është tek zona e urës së tabakëve, do të shikojmë se në të gjitha drejtimet, pra qoftë rruga Elbasanit që vjen nga jugu, qoftë vetë bulevardi Jeanne d'Arc, por edhe rruga Barikadave që fillon këtu tek
ky segment është i përskuqur pra dhe i ngatruar në trafik. Gjithashtu ka ngarkesë në rrugën Abdyl Frashi, kjo është midis rrethotullimit të sheshit Wilson dhe Presidencës, dhe përtej kësaj pastaj të gjithë segmentet e tjera të kryeqytetit që kanë zakonisht trafik në këto orë të mëngjesit, kanë është ngarkesë relative, duhet thënë, është piku tani në mëngjes, por jo aq keq sa ka qenë në muajt e kaluar, sepse ndihet që jemi në një sezon korriku dhe po themi pjesë e mirë e qytetarëve thjesht nuk janë. Mirë, është ora rreth 8, kështu që kjo kuptohet pastaj përse ka dhe kjo lëvizje kaq e madhe pranë në kryeqytet. Jemi kthyer edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN tani për të folur pak për politikën, siç do të zhvillohet këtë javë. Producentja jonë Merita Hakle na bashkohet çdo të hënë për të hedhur një vështrim përpara. Merita, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ta nisim paksa duke qenë se sot është 3 vjetori i reformës në drejtësi dhe për cilën flitet shumë apo jo. Po, është 22 korrik, nisë si 3 vjet më parë. Po, 2016, kur është me 140 vota. Me 140 vota në parlament dhe ja ku jemi sot, një reformë e cila kundërshtohet thuajse nga të gjitha palët, me akuza reciproke dhe ku jemi pa gjykatë kushtetuese dhe pa të tjera le të themi struktura të drejtësisë të cilat janë të pambushura, janë me vende vakante. Që kur u konceptua reforma në drejtësi, aso kohë ishte nga mazhoranca socialiste dhe me bojkotin e Partisë Demokratike fillimisht kur u ngrit Komisioni i Reformës në drejtësi, u konceptua si një reformë që do të kishte një arkitekturë shumë të ngjeshur institucionesh të reja. Dhe ky mendohej të ishte që në fillim ngërçi se si do të cilat do të ishin kapacitetet e Shqipërisë në rast se do të kryhej kjo reformë, pra që do të seleksionoheshin të gjithë ata njerëz të korruptuar nga sistemi, si do të mbusheshin të gjitha këto institucione të reja. Me ndërhyrjen e Partisë Demokratike, përfshirjen e saj në Komisionin e Reformës në drejtësi dhe dërgimin në Komisionin e Venecias të asaj çfarë u përgatit nga ana e Komisionit të Reformës në drejtësi për një mendim, pati më pas edhe nga mendimet e Komisionit Venecias, por edhe nga puna e fortë që është bërë përmes negociatash shumë të vështira mes palëve për reformën në drejtësi, pati një reduktim të institucioneve. Për shembull, ne nuk kemi një tribunal për drejtësinë që ishte konceptuar apo një gjykatë e lartë administrative, inspektorati i lartë i drejtësisë nuk është i konceptuar në formën si ishte me një numër të madh njerëzish, por tashmë kemi një inspektor të lartë të drejtësisë që do ketë organikën e vet. Pra, patëm një reduktim institucionesh, por sërish arkitektura mbeti e ngarkuar. Dhe çfarë ndodhi ishte për shkak të zvarritjes së procesit të vetingut, kohës së planifikuar që ai do të marrë, patëm një zbrazje të sistemit dhe ndërkohë që mbetën institucionet kryesore që japin drejtësi në vend, si gjykata e lartë, tashmë apo gjykata kushtetuese, janë jo funksionale. Dhe shumë nga ata njerëz që pretendonin që t'i merrin këto vende, ose vakante, sepse e kanë shprehur ambicien e tyre apo kanë aplikuar, nuk arritën dot pastaj që të plotësojnë kushtet e vetingut, kështu që si thua në këtë formë u skarcuan nga procesi dhe kjo ndihmoi si thua në zbrazjen e mëtejshme apo vështirësinë në mbushjen e këtyre vendeve. Kështu që praktikisht tani jemi pa një gjykatë kushtetuese, pa një gjykatë të lartë funksionale dhe me mungesa. Megjithatë, Merita ndihet që 3 vjet më vonë, dhe nuk pritet që të zgjaste kaq shumë dhe gjithë pranojnë që është zgjatur më shumë, po ndihet që jemi pranë fundit. Apo ndihet që tani Spaku është afër, po ngrin këto institucione, KLP-ja tani është, Gendi Ibrahimi është duke folur të tjerë, pra që 3 vjet më parë natyrisht ishin. Pikërisht, ne patëm një ndër, le të themi, hallkat e para që u plotësua me zbatimin e reformës në drejtësi, reformës kushtetuese dhe më pas të miratimit të disa ligjeve, në të cilat vetëm një ligj ka konsensusin e opozitës dhe ai është ligji për Spakun. Të gjitha të tjerat u miratuan pa konsensusin e opozitës dhe konsensusi i 22 korrikut i 2016-ës u shbë direkt në fund të gushtit, pasi mazhoranca nuk mori parasysh disa problematika që ngriti Partia Demokratike për çështjen e vetingut. Vërejtje të cilat misioni amerikan i Obdatit i mori parasysh
për ligjin e SPAK-ut. Kësaj ligji SPAK-ut fitoi votat e opozitës aso kohe në fund të shtatorit, diçka fillim të tetorit të 2016-ës. Ndërkohë, çfarë ndodhi ishte zgjedhja e prokurores së përgjithshme të përkohshme me një debat shumë të fortë sërish mes opozitës, sepse kushtetuta paracaktonte specifikisht që prokurori i përgjithshëm do zgjidhej me shumicë të cilësuar votash dhe si propozim i Këshillit të Lartë Prokurorisë. Në kushtet kur Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk po ngrihej, Këshilli i Lartë Gjyqësor jo dhe institucione tjera, një mendim i Obdatit dhe Uralës shërbeu si shtys që mazhoranca ta zgjidhte prokurorin e përgjithshëm të përkohshëm, Artamar Kunsot, që në 2017 me shumicë të thjesht votash, pra diku mbi 60 vota në parlament. Ndërkohë që nga fundi i 2018-ës kemi Këshillin e Lartë Prokurorisë, Këshillin e Lartë Gjyqësor që ka nisur punën dhe presin tashmë propozime, kemi Këshillin e Emrimeve në drejtësi që 2 herë dështoi dhe tashmë presin të seleksionoj propozime të lidhur me disa kandidatura të gjykatës kushtetuese dhe në vijimsi hap pas hapi ka nisur tashmë 3 vite më pas ka nisur të hidhen, le të themi ato hapat e parë të plotësimit të institucioneve të reja të drejtësisë, por ajo çfarë duket dhe pritshmëritë janë më të forta është se kur do të kemi SPAK-un, është organi më i rëndësishëm që do të lejojë krizën e korrupsionit. Politike, se më pëlqen tani këtu se ky vetingu ka qenë ndoshta fjala më e përdorur në Shqipëri në media të paktën për këto 3 vitet e kaluara. Megjithatë duket që është një fjalë që njerëzit e pëlqejnë, do të thotë një filtrim, do të thotë kalimi përmes një site. Pse them këtë? Partia Demokratike është duke përdorur të njëjtën fjalë tani për të bërë një proces të brendshëm, sepse shikon që publiku e do, publiku beson që ky është diçka e nevojshme, PD-ja thotë ne jemi gati ta bëjmë këtë gjë publikisht, madje jo fshehtas, ne do kalojmë gjithë në vetingun tonë të brendshëm. Unë si një person jashtë PD-s e shikoj me interes, okej, le ta dëgjojmë, çfarë është kjo? Partia Demokratike duke pasur parasysh pozicionimin e saj disa herë për ta dërguar draftin e reformës në drejtësi në Komisionin e Venecias, u pasi një goditje e reformës në drejtësi nga ana e Partisë Demokratike. Në fakt, çfarë na ka ardhur nga Komisioni i Venecias ka qenë një produkt që e ka përmirësuar ndjeshëm reformën e drejtësi. Dërgimi nga ana e Partisë Demokratike e ligjit të vetingut në gjykatën kushtetuese dhe ka pasur një vonesë 1 mujore asaj kohe për shkak se në fakt kishte mospërputhje të përkthimit në anglisht me draftin në shqip të dërguar në gjykatën në Komisionin e Venecias. Dhe të gjitha këto përpjekje të Partisë Demokratike që ajo i motivonte me faktin që ne po kontribuojmë për një ligj cilësor, janë parë si një përpjekje për ta bllokuar reformën në drejtësi. Sikundër, Partia Demokratike përpjekjen e saj më të fortë për arritjen e votës së 22 korrikut ka pasur pikërisht paragrafin 88 që ka qenë opinionin përfundimtar të Komisionit të Venecias, i cili diktonte që palët të kishin në Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë Gjyqësor një produkt proporcional të palëve, në mënyrë që sistemi të mos kapej. Pse Partia Demokratike ngriti fort asaj kohe? Në opinionin paraprak të Komisionit të Venecias, specifikoi fort çështja e vetingut. Komisioni i Venecias e quante një masë mjaft drastike këtë që donte të bënte Shqipëria, por që Shqipëria e kishte legjitimuar me nivelin shumë të gjerë të korrupsionit në sistemin e drejtësisë dhe në tërësi. Dhe kësaj Komisioni i Venecias ngrinte që këtu alarmin që po mund ta bëni, është në dorën e parlamentit që ta bëj, por në finale keni kujdes që kushdo që t'jetë në pushtet mos të kap sistemin e drejtësisë. Dhe kësaj, normalisht, në realitetin shqiptar, çdo opozit, kushdo që të ishte ajo, do t'i druhej që mazhoranca që është në pushtet, në rast se e voton kështu reformën në drejtësi, do kap pushtetin dhe do i sulet opozitës apo kujdo tjetër për që drejtësia të bëjë vullnetin e saj. Kjo ka qenë gjithë përpjekja e opozitës saj kohe dhe
u arrit ajo marrëveshja 22 korrikut, e cënuar në atë çfarë kërkonte opozita me ligjin e vettingut. Opozita çfarë po implementon tek ky formular që sapo tham. Në fakt është një formular që Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, e ka përpiluar sapo ai u zgjodh sekretari i përgjithshëm, nuk është se është i ditëve të fundit, pavarësisht se u publikua tani, në mënyrë që Partia Demokratike të ketë për antarësinë e saj le të themi një pasqyrë konkrete. Kush janë antarë? Kush do të jesh? Jo çdo antar, apo strukturat kryesore të Partisë Demokratike dhe kushdo që të jetë i përfshirë në forumet drejtuese. Këshilli Kombëtar është me qindra antar, me në forumet të drejtuese të Partisë Demokratike. Formulari i dekriminalizimit është një formular që Partia Demokratike e përfshiu që kur u miratua ligji i dekriminalizimit, edhe në ligjin e dekriminalizimit është edhe e përfshirë në vullnetin e vetë forcave politike për të kërkuar tek institucionet e drejtësisë informacion mbi të shkuarën e përfaqësuesve të saj, e kandidatëve të saj. Tashmë formulari është mjaft i detajuar. Kjo bie në sy. Çfarë është ky formular? Nuk ka vetëm çështjen e dekriminalizimit apo qasjen e vet me drejtësinë, po mënyra se si ka qenë puna e tij në administratën publike, a ka qenë i dhunshëm në familje, pra janë detaje të shumta që Partia Demokratike kërkon të ketë një njohje mbi antarësinë e vet dhe kryesisht mbi ata që duan të jenë pjesë e forumeve të Partisë Demokratike. Është një databazë që Partia Demokratike thotë që nuk e ka dhe kërkon të ketë për antarët e vet. Ka ndonjë element skualifikues për dim në një gjë për shkakun se si do të përdorej? Ta zot dikush shkruan po, por kam qenë i dehur disa herë. A nuk e di se çfarë. Domethënë, ka diçka që thotë, "Ok, nëse ti ke bërë këtë, atëherë si denjë." Besoj se kjo nuk shkon në penalitete, le të themi se këto vinë nga ana juridike, por ama në momentin që kryetari, supozojmë, ose kush ka në dorë që për një funksion të caktuar të ketë disa propozime, në mënyrën se si e shef një kandidaturë të caktuar, e shef edhe kush është ai në bazë të asaj çfarë ai vet ka deklaruar. Dhe kësaj i paraqet them kandidatët për deputet. Do thotë unë kam këta kandidat për deputet, e shkuara e tyre është kjo dhe unë po ta jap ty. Nëse Partia Demokratike merr përsipër të propozojë një njeri me të shkuar kriminale, të dhunshme apo do të ishte një bombë në dorë, me që e ka përdorur këtë po. Kjo në anën e opozitës, më ndërkohë kemi nesër edhe Asamblenë e Partisë Socialiste. Pritet edhe atje të kemi surpriza apo në riorganizimin e saj, çfarë mund të presim nga kjo asamble, që tani më Partia Socialiste nuk e ka bërë? Nuk është se pritet diçka shumë e madhe, derisa u mbyll të paktën kështu u komunikua nga dy mbledhjet e kryesisë që nuk do të kishte ndryshime në qeveri, ndryshimet e tjera në struktura presim për të parë, po më tepër do ishte më tepër do jetë një mbledhje analitike, një mbledhje edhe ndoshta po një përcaktim detyrash për të gjitha strukturat e Partisë Socialiste, për kryesinë, sekretariatin, se si do të veprojnë më tej. Pas 30 qershorit, të cilin edhe vetë zoti Rama e quajti si zgjedhjet e veta më të vështira, presim për të parë se si do të organizohet Partia Socialiste edhe në bazë. Në fakt, mazhoranca ka qenë vazhdimisht në bazë. Qeveria ka bërë mbledhjet e qeverisë në bazë. Kam pasur një kontakt me publikun përmes portali qeveritar Shqipëria që duan .al. Ata e bën fushatën e tyre. Dhe së fundmi, pra për të arritur edhe tek fushata, ndonë se jo me dozën e një fushate elektorale që ne ishim mësuar për ta parë. Se çfarë mund të reflektohet më tej, po më tej për më duket si një mobilizim i Partisë Socialiste për t'i paraprirë një procesi elektoral edhe në të ardhmen, qoftë edhe në 2021, qoftë se do të ketë zgjedhje të parakoshme, por që 30 qershori mos i lërë në gjendje të lirë strukturat dhe antarësinë, por të jenë të mobilizuar lidhur me veprimin më tej. Dhe besoj e fundit dhe ngjarja që shoqëroi të fundjavën ishte dhe dorëheqja e Ramush Haradinaj apo jo. Ishte nevojshme që të jepej dorëheqja ndërkohë që ai thirret në akt, ndoshta kjo një çështje teknike që mbase jo të shumë janë të informuar.
Përse do t'jep të dorëheqjen Ramush Haradinaj? Po, në rastin e Haradinajt nuk ishte risi që dha dorëheqjen, ai ka dhënë edhe më përpara. Dhe ai arsyetimin e kishte mjaft të drejtë. Unë po shkoj në Hag si qytetar, nuk dua ta përfaqësoj Kosovën si kryeministri i Kosovës në Hag, dhe kjo ishte një deklarate fort publike e tij dhe e vlerësuar veçanërisht nga mbështetësit e tij, nga publiku, nga Shqipëria. Reagimet në Shqipëri kanë qenë mjaft të shumta edhe atë ditë dhe edhe në vijim. Nuk është gabim të japësh dorëheqjen dhe të paraqisësh para drejtësisë, madje është një vlerë politike. Besoj se edhe duke e çuar vendin në zgjedhje, edhe për shkak të kësaj problematike që u krijua lidhur me dialogun, është një problematik një vjeçare, po themi kjo e reja për çështjen e kufive, që u krijua pikërisht edhe për shkak të atij vendimi të fortë të zotit Haradinaj për të vendosur taksën. Të cilit ai qëndron nga detyra, megjithatë taksa mbetet. Dhe në rast taksa mbetet derisa qeveria e Haradinaj të jetë në detyrë. Dhe në rast se do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe qytetarët e Kosovës nuk do ta votojnë Ramush Haradinajn, atëherë Haradinaj ka të drejtë thotë po, unë hap krahun, bëjini marrëveshjen me Beogradin, me taksa që doni ju, pa taksa që doni ju. Dhe politikisht, edhe për përfitim politik, marrëveshja i shërben, dorëheqja i shërben Haradinajt. Presim se si do të dalë në Hag intervista që do të ketë dhe në vijim si nëse do të ketë një proces. Le të themi edhe një gjë që gjykata speciale është institucion kosovar, nuk është një institucion holandez apo evropian me seli në Hag. Po me ekspertizë ndërkombëtare. Ka patur dhe reagime të tjera pasi që kanë parë këtë lëvizje të tij edhe si një mënyrë ndoshta për të mbajtur të veshura të petkun e herojit dhe pse jo dhe në zgjedhjet e ardhshme për të patur rezultate sa më optimale. E shikon këtë lloj lëvizje? Kjo ishte një nismë me rrezik të dyfisht nga ana e Haradinajt. Unë lë të gjithë imunitetin, të gjithë le të themi anën politike të tij të përfaqësimit dhe shkoj në Hag, lë dhe qeverinë dhe shkojmë dhe në zgjedhje të parakoshme. Është edhe ana politike e tij që në këtë rast nëse Haradinaj do të arrijë të kthehet për herë të tretë, le të themi me do të kthehet më i fortë se më parë. Sigurisht që do të kthehet më i fortë. Interesante është kur vetë Aleksandar Vučić e pranon këtë variant. Do të thënë e shprehur nga ana e tij që Haradinaj do kthehet si hero, vetë Vučić beson që Haradinaj nuk do ketë ndonjë penalitet për shkak të aktivitetit të tij si komandanti i UÇK-s në kohën e luftës në Kosovë. Pra, janë argumenta të shprehuara nga të gjitha palët, presim për të parë se si do të Shumë mirë. Menduam se do të ishte e qetë kjo javë, po jashtë nuk ishte. Jo, ka ende lajme, ka ende zhvillime zonës zotrin, këto vijnë shumë ta faleminderit Merita. Zotran me Meritën për të folur pak për politikën këtu në Dita Jonë. Tani do të shkojmë disa prej imazheve që vijnë nga e gjithë bota dhe do të themi me rrjetet sociale dhe rrjetin dushin këtu në studio.
Okej, ja ku kthehemi edhe një herë tjetër zonën zotërin. Nuk ridotëm, e zi pret të kthehesh në studio. Po presim që çikojmë dhe çfarë ka ndodhur në rrjetet sociale. Pse jo. Për këtë kemi Erionin i cili na ndihmon për të kuptuar më shumë. Shikojmë një herë lajmin e ditës apo jo? Patjetër nuk është vetëm lajmi i ditës, por me sa duket është lajmi që do të shoqërojë për gjatë gjithë javës, ashtu sikurse fundjavën që kaloi, është dorëheqja nga posti i kryeministrit të Ramush Haradinaj, i përcjell gjerësisht në rrjetet sociale me një euforizëm, por njëkohësisht dhe një krenari të madhe si shembulli një politikani që duhet ta ndjekin edhe shumë politikanë të tjerë kur vjen puna tek mënyra e politikbërjes dhe drejtimit të një vendi dhe një shteti. Dorëheqja e Ramush Haradinajt është përcjell nga shumë figura, por morëm pikërisht këtë foto ilustruese, shkëputur me një citat thënë nga vetë ai, nuk ka rëndësi se kush rrëzohet e çohet, veç Kosova le të mbetet, ka thënë Ramush Haradinaj në një prej eventeve të shtetit të Kosovës. Sali Berisha e ka përcjell këtë për të treguar dhe për të ilustruar atë krenari që ndjeu, sikurse e ka bërë me shumë postime të njëpasnjëshme për gjatë fundjavës për aktin e dorëheqjes së tij dhe prezantimin në Hag i thirrur nga gjykata speciale. Por në lidhje me dorëheqjen e kryeministrit kanë qenë reagime të shumta ato në rrjetet sociale që kanë mbushur faqe të ndryshme, sikurse ishte edhe vetë presidenti i Kosovës Salaj, i cili tha se lajmin e dorëheqjes së tij e mori vesh nga mediat dhe nuk kishte asnjë informacion mbi të, ashtu sikurse të njëjtën gjë kanë pohuar edhe Kadri Veseli, pjesëtari i aleancës me Ramush Haradinaj, i cili tha që nuk është konsultuar me aleatët, por kjo ishte një vendimarrje të cilën ai e mori vetë dhe e çoi në fund, ashtu sikurse ai mendoi se ishte gjëja më e mirë çka tani vendi shkon në zgjedhje të parakohshme dhe në Kosovë është hapur një luftë e madhe për çështjen e koalicioneve apo datën e caktimit të zgjedhjeve, çka i kërkohet me presion madje edhe presidentit kur vjen puna tek zgjedhjet, që këto të bëhen sa më shpejt dhe mos të mbahen peng. Reagon edhe pala politike shqiptare, kryeministri Edi Rama shkruan këto ftesa duke u referuar jo vetëm thirrjes së kryeministrit Ramush Haradinaj, por dhe ish-kryetarit të Kuvendit Jakub Krasniqi pikërisht nga gjykata speciale në Hag. Këto ftesa në radhë, thot ai, për protagonistët e UÇK janë një sfidë re çdo njërit prej të thirrurve në vazhdën 20 vjeçare të betejës së pas luftës për të provuar deri në fund pafajësinë e tyre, por janë edhe një sfidë e papërfunduar kombëtare në anën e duhur të historisë. Reagim pati edhe nga ana e presidentit të Republikës, i cili nëpërmjet fotove ilustruese shkruan krenar për Ramush Haradinaj dhe i bindur në pafajësinë e tij. Nuk ka pabesi dhe presion që e thyen burrin e shtetit dhe heroin e kombit, shkruan presidenti, nga sot të gjithë duhet të flemë më pak, të shqetësohemi më shumë dhe të bashkohemi më fort që Kosova dhe rajoni ynë të jenë të pacënuar në paqen dhe sigurinë tonë, si dhe në të ardhmen europiane. Pati një reagim zyrtar nga ana e kryeministrit të Serbisë gjithashtu, i cili tha që ne nuk duhet jemi euforik kur vjen puna te dorëheqja e Ramush Haradinajt, por duhet na futet frika për atë çfarë pret popullin e Serbisë, pasi i gjithë vështrimi i ndërkombëtarëve do të jetë tani nga ne, thot, duke shtuar presionin për njohjen e Kosovës shtet, por dhe hapjen e dialogut, çka sikurse e dim të gjithë nga zhvillimet politike është bllokuar për faktin e vendosjes së taksës 100% nga Kosova mbi mallrat serbe dhe ato të Bosnjë Hercegovinës. Tani më, thot, është e gjitha një lojë dhe një marifet politik që ka të bëjë pikërisht me ngritjen e figurës së Ramush Haradinajt, sikurse e shohim që është ngritur tani më jo vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, por në mbar opinioni publik. Nuk do qëndroj, tha presidenti Vučić, më shumë se 48 orë në gjykat dhe do të rikthehet më i fortë se kur dhe më i fuqishëm se kur. Por nga pala kosovare do ndalemi tani tek opozita, e cila menjëherë reagoi nëpërmjet Albin Kurti televizjes Vetvendosje, i cili shkruan dorëheqje e vonuar me arsye të gabuar. Zoti Haradinaj dha dorëheqjen, thot ai, nga pozita e kryeministrit, moti është dashur të jap dorëheqje, për shembull, kur e ndërroi qendrimin për demarkacionin me malin e Zik, kur i arriti pagën vetvetes, kur e mëronte në përborde e menaxhmente ndërmarrjesh me mbiemra familjesh e libres partie, kur më 13 dhjetor 2018 e dha propozimin për marrëveshje Aktisari Plus me Serbinë dhe kur e paloi e rrafshoi buxhetin me asfalt, kur e kërcënoi prokurorin Bllakaj, e një sër elementësh kur duhet të jepte dorëheqjen kryeministri Ramush Haradinaj, duke kërkuar gjithashtu edhe një herë presidentit që të afrojë datën e zgjedhjeve dhe duke paralajmëruar kështu që një indicje ja kishte dhënë kryeministrit që e gjithë kjo i vjen pikërisht nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Por ka zhvillime në Shqipëri, sikurse ndodh gjithnjë. Bashkia e Kamzës është bashkia bujare, e cila të gjithë rrugëve të saj vendos një emër. I rastit ishte edhe një rrugicë me emrin e Ramush Haradinajt, ku sipas Xhelalmziut, kryebashkiakut ende në këtë post, thotë që nisma është marrë nga kryebashkiaku Xhelalmziu, i cili mendon se ky është nga pagëzimet më të bukura të rrugëve të qytetit.
Me dorëheqjen për një burr i shteti, shkruan ai Haradina, i vendosi Kosovën dhe unë para interesave personale dhe para karrierës së tij, ai tregoi edhe një herë me kurajo se nuk ka asgjë për të fshehur sa herë që kërkohet nga drejtësia. Kjo është vendimarrje e madhe. Shumë dridhura në shpirtin e shqiptarit dorëheqja, që shikohet si ndarja nga karriga që nga e mundur, domethënë. Por ka të tjera zhvillime, do rikthehemi tani aktualitetit politik në vend. Lulzim Basha ka qenë dje në takimin e radhës me qytetarët e Lezhës, kundër të tjera unë dalë sikurse ju e thashë edhe gjatë flesheve informative tek ajo çka kryeministri Edi Rama i ka shkaktuar vendit dhe shqiptarëve. Në një postim në Facebook ai ka dashur ta promovoj këtë gjë duke shkruar se 85% e shqiptarëve e kanë refuzuar varfërinë, korrupsionin dhe mungesën e shpresës, duke u referuar 85% që sipas Partisë Demokratike nuk morën pjesë në votime dhe bojkotuan kryeministrin Edi Rama dhe Partinë Socialiste. Ndaj, shkruan Basha, vëmendja dhe energjia jonë është e përqendruar drejt ndryshimit që shqiptarët presin. Bashkë me ta, ne do t'japim formë projektit tonë të transformimit ekonomik dhe politik të vendit, duke e shprehur kështu që tani më Partia Demokratike nuk do të jetë vetëm një forcë politike morale, por në të ardhmen një forcë qeverisëse për të mirën e vendit. Nga fushata politike që po bën në krye opozitari Lulzim Basha, do ndalemi tek reforma në drejtësi, ku janë dalur një sër politikanësh gjatë ditëve të fundit dhe ku është folur shumë për hallkat e saj, miratimet e neneve të posaçme të kësaj reforme. U erdhi Bylyk Bashi, që ka qenë bashkëkryetari i Komisionit të Reformës në Drejtësi dikur kur votua më 22 korrik të viteve të mëparshme, shkrua nëpërmjet një statusi të gjatë që kjo reformë, pavarësisht miratimit me 140 vota të mazhorancës dhe opozitës, nuk solli asnjë të mirë, madje sot e kësaj dite nuk është hapur asnjëra prej gjykatave, duke u referuar kështu gjykatës kushtetuese, por edhe gjykatës së lartë. Sot vendi, thot ai, është në kolaps, madje për të vërtetuar këtë gjë, sipas miratimit të reformës në drejtësi, një vendim i prerë i një gjykate do të mbetej i tillë për sa kohë që është gjykuar në formën e duhur dhe nga njerëz që e meritojnë drejtësinë, por jo, thot ai, duke u referuar rastit të Durrësit dhe e shkruan edhe më poshtë me paragraf të posaçëm, gjykata e Durrësit e vërtetoi që tani më nuk ndodh më kështu, por drejtësia, thot ai, e diktuar nga kryeministri Edi Rama, mjafton një firmë dhe një udhëzim i tij dhe vendimi i një gjykate mund të ndryshojë edhe brenda 24 orëve. Dalet gjatë këtu ish deputeti Bylyk Bashi, ndër të tjera, duke ju referuar dhe faktit që aso kohë kam deklaruar në parlament se edhe me zgjedhjet e ardhshme parlamentare, Rama do të vazhdojë të bëjë fushatë me sloganin do të bëjmë një reformë në drejtësi, por kur nuk ma kishte marrë mendja, thotë, edhe pse kishin paralajmëruar për defekte të rënda që 3 vite më pas reforma nuk do të kishte prodhuar ende sistemin e ri të drejtësisë, ndërkohë që i vjetri po shembet me shpejtësi dhe haxhëllin që kanë nevojë për drejtësi kanë mbetur në kurth mes rrënojave të sistemit të vjetër që bie me shpejtësi dhe sistemit të ri që nuk çohet dot në këmbë. Shkojmë me postimet në rrjetet sociale. Luciano Boçi, duke ju referuar pikërisht një lloj kryengritje në anën e Akademisë së Shkencave dhe thirrjes së presidentit për të zhdekretuar mos emërimin e Skënder Gjinushit në krye të këtij dikasteri, i bën një sër pyetjesh pikërisht akademikëve, duke thënë dhe duke lidhur gjithmonë me zhdekretimin e bërë kohë më parë për datën e zgjedhjeve. Ai thot, pra ata mendojnë si elit pretenduese se presidenti ka fuqi dekretuese mbi dekretet e tij. Po ku ishin këta akademik përsëris elit ditën kur presidenti dekretoi 30 qershorin? Pse nuk thanë një fjalë të vetme kompetente për drejtësinë e vendimit të presidentit? Apo fati i Gjinushit është më i rëndësishëm se fati i votës së lirë dhe i qytetarëve, duke paralelizuar kështu të dyja ngjarjet. Për ta mbyllur me postimet, do ndalemi tek një rrjet ndërkombëtar sikurse është CBS News, i cili ka sjellur ngjarje prekse ndoshta për të gjithë ata që e kanë ndjekur në rrjetin social Instagram. Bëhet fjalë për një fëmijë të vogël 13 vjeçar, 3 vjeçar, më falni, i cili ka rënë në një pus dhe ka ngecur aty brenda dhe ky është i gjithë operacioni i shpëtimit, mjaft i vështirë, duhet ta pranojmë, për ta nxjerrë atë pikërisht nga ajo grop ku kishte ngecur. Kjo është bërë virale tani më në rrjetin social Instagram dhe shpërndar nga prindërit që i flasin fëmijës. Patjetër, për t'i dhënë kurajo dhe për mos ta. Shumë rastet ja ku dolin dhe fëmijët. Nga nxjerr. Ky është momenti i nxjerrjes. Shumë fëmijë që ngecin nëpër këto shpella, gropa, ku diun, se ka ndodhur dhe më parë, apo jo më parë. Ka qenë një grup fëmijësh madje në Meksikë. Po është mirë kur këtë histori mbarojnë mirë, ja ku përsërim krahët e babit është okay. Dakor, mirë. Ne mbyllim këtu këtë hapësirë. Dakor, mirë, faleminderit Erion për informacionet.
Mirë të dashur miq, pak minuta publicitet dhe më pas do të jemi këtu sepse jemi presim të ftuar në fundit në program, nuk kemi mbaruar ende. Kthehemi edhe një herë këtu në dyshinen tani për të folur pak për disa nga zhvillimet që vijnë nga Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve. Ka një shkollë verore e cila organizohet midis dy ministrive, ajo këtu në këtë anë dhe ajo në Kosovë, e cila sjell së bashku mbi 120 të rinj që këtë vit kanë shkuar në Jalë. Për na treguar pak për këtë dhe një udhtim që ka patur në Kinë, kemi sot me ne zonjën Lorena Haxhiu, e cila është zëvendësministre e Arsimit. Mirëmëngjes, Lori. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta, kënaqësi që rikthehem këtu edhe kënaqësi që sa herë kthehem flas gjithmonë për gjëra të bukura. Flasim pak për këtë shkollën verore pra në Jalë. Çfarë pati të veçantë? Ne mbajmë kur ke qenë herës tjetër këtu në emisionin ton kemi folur për të bashkëpunimin të nxënësve midis Shqipërisë dhe Kosovës, po me sa duket po fillohet t'ju pëlqej edhe atyre, por aty është edhe këtyre këte, apo jo, kështu që besoj që bashkëpunimi kur lidhen këto miqësitë midis në atë moshë, pastaj midis nxënësve, me sa duket vazhdon dhe Jala besoj është vendi i duhur, apo jo, për të kaluar pse jo, edhe stinën e verës, po madje edhe për të vazhduar bashkëpunimin më tej, si ka funksionuar? Unë ju premtova, Aulona, që nuk do të jetë fillimi edhe fundi ai programi shkëmbimit që ishte fantastik midis nxënësve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ja ku gjendemi sërish, por tani jo më me nxënës të arsimit parauniversitar, por me student, sepse kriteri në të lirë, njëri prej tyre, pra që ishte edhe më i rëndësishme, ishte që ata të cilët kanë dëshirë dhe që do të aplikojnë të rinjt, pra duhet të jenë studentë të institucioneve publike në të dy vendet, midis Shqipërisë dhe Kosovës. Në datën 24 të mërkurën do të nisim shkollën verore për 2019, është një traditë tashmë për Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, ne kemi patur një shkollë verore edhe vitin e kaluar, po edhe në vitet paraardhëse sigurisht dhe këtë vit jemi përqendruar tek një sër modulesh që lidhen edhe me tematikën kryesore të saj, edukimin dhe punësimin në shekullin e 21. Do të bëhen bashkë 120 të rinj, të cilët përgjatë 4 ditëve do të kenë mundësi jo vetëm të shijojnë bukuritë e jashtëzakonshme natyrore të Jalës, por gjithashtu edhe do të rrisin njohuritë e tyre edhe aftësitë në modulet e ndryshme të trajnimit, edhe do të kenë gara sportive, aktivitete, edhe vëndari kulturore, artistike. Le të mos i çojmë në Jalë për t'i vuajtur vetëm në teste dhe në gjëra, por se si duket të shikosh plazhin atje dhe ti pastaj të kesh një blog për të mbajtur shënime të tjerë. Po më trego pak, si janë përzgjedhur këta mbi ç'baza, pra kush janë këta të rinj? Po quaj sigur janë 60 me që janë 120. Eksaktisht. Në ç'deg janë edhe si janë përzgjedhur që të vinë atje? Po. Ne kemi patur një thirrje të hapur e cila ka përfunduar dje dhe sot jemi në fazën e përzgjedhjes. Dy ministrit po bëjnë përzgjedhjen e aplikantëve fitues që do të marrin pjesë në shkollë, pra që do të nisë e thashë më përpara të mërkurën. Duhet ishin së pari student, duhet kishin dhe duhet plotësonin një kriter moshe, pra përgjithsisht i kishin nga cikli i parë bachelor. Preferohen studentë të cilët ishin nga deg si gjuletërsia, nga komunikimi, gazetaria, sepse qëllimi i shkollës është që ata të ndërtojnë dhe forcojnë urat e bashkëpunimit dhe komunikimit ndërkulturor me njëri tjetrin. Pra, nuk mund të nisi dot një shkollë dhe të përfundojë brenda atyre 4 ditëve, ne pretendojmë akoma më tepër. Është sikurse kemi gjeneruar një produkt nga nxënësit e shkollës së mesme që vazhdojnë akoma komunikojnë jo vetëm mes njëri tjetrit, po edhe midis nesh, tani më nuk quhemi titullar të institucioneve, po miq të tyre. Ashtu pretendojmë që miqësia të avancoj më tutje te i socializimit brenda atyre 4 ditëve në javë. Si do të jetë stafi që do t'i mbikëqyri në këto aktivitete? Besoj do të ketë mësues, do të jetë mësues nga pedagog nga Tirana, apo i keni përzierur dhe këtu stafet nga të dyja krahët? Organizatorët janë të dyja ministrit, pra Ministria e Arsimit këtu dhe Ministria e Arsimit në Kosovë. Kështu që stafi normalisht i koordinatorëve do të jetë nga të dy ministrit. Ndërsa për sa takon ekspertëve, janë ekspertë të cilët do të zhvillojnë modulet e trajnimit dhe sesionet informuese, do të jenë nga organizatat ndërkombëtare partnere, por gjithashtu edhe lektorë shumë të njohur që janë specializuar në ligjëratën që do të mbajnë. Po shikoj që kishte disa tematika, për shembull bashkëpunimi të rinjve në Ballkanin Perëndimor, ishte njëra prej dhe jo vetëm aty që ishin disa të tjera. Pra, janë zgjedhur disa tematika, të cilat bëjnë edhe që këta të rinj në të dyja anët, po quhet aty
kufire, se s'dua ta quaj një kufi midis Shqipërisë dhe Kosovës, po në dy anët pra janë për të bashkëpunuar, pra edhe për të bërë gjërat së bashku. Është vërtet. Ne kemi një zyrë rajonale për bashkëpunimin rinor, RAICO, që është themeluar në vitin 2015, ju të gjithë e njihni, dhe ka si qëllim që të rinjtë në Ballkanin Perëndimor të jenë më pranë njëri tjetrit. Kështu që kjo zyrë përmes financimit me projekte të organizatave rinore ndikon që edhe partneriteti midis tyre të rritet, pra të jetë më i lartë. Kështu që ne kemi patur shumë të mirë suksesi të organizatave rinore partnere midis Shqipërisë dhe Kosovës. Tani mbetet që edhe individualisht të krijohen këto ura. Shkojmë pas mirës në disa prej këto janë disa nga aktivitetet që janë zhvilluar vjet, po eksakt, ka qenë 17 deri 20 korrik 2018 pra kur u zhvillua një aktivitet të përngjashëm me këtë pra që po përsërit. Kjo do të thotë që nëse ju e zhvilloni vit mbas viti që kanë qenë të suksesshme dhe me sa duket kërkojnë. Po pyesja me veten time ndërkohë, se kjo është një gjë që mund ta bësh për shembull në përveç kërkesës që të vish një ajë, domethënë çfarë tjetër. Jo, po mendoja që mundësi bashkëpunimi mund të kishte edhe gjatë gjithë vitit. Për shembull që një pjesë të studimeve dikush që është në Universitetin e Prishtinës, pse jo të vinte të kryente një semestër apo çfarë në Tiranë, në këto shkëmbimet kanë qenë gjithmonë shumë të vyra, shumë interesante. Shumë të kërkuara, po, është vërtet. Ne thamë që nxitëm shkëmbimin e nxënësve në nivelin e arsimit përpara universitar, por le të themi se histori suksesi kanë edhe universitetet midis njëri tjetrit, që mbetet pastaj në tagën e tyre për të zgjedhur se si mund të realizojnë shkëmbimet midis studentëve. Kështu që është shumë bukur që kjo të ndodh, pasi kështu kanë mundësi që të integrohen brenda sistemit universitar të vendit përkatës, ku ata shkojnë, pra nuk po themi këtu dhe po mbetemi vetëm midis Shqipërisë dhe Kosovës, po edhe më gjerë në rajon. Super. Dhe për të kaluar paksa në Kin tani, lëm pak fjalën në Kin. Për ta hapur, për ta zgjeruar hartën vërtet. S'besoj se ke qenë për turizëm apo jo, edhe pse do të ishte bukur të shkojë në Kin për turizëm, por që gjithsesi përtej kësaj. Ka qenë një ditë intensive, na informoj edhe për këtë vizitë fundit tënde në atje. Në fakt, Shqipëria ka marrë pjesë në kampusin rinor, që ishte viti 3 që zhvilloi, ura e së ardhmes në Kin, si një rrjedhojë e iniciativës 17+1, nismës 17+1, iniciatore është Kina, por gjithashtu pjesëmarrëse janë 17 vende të Evropës qendrore dhe lindore, ndër të cilat edhe Shqipëria. Ne jemi zgjedhur si vendi mikpritës, apo që do të hostojmë qendrën për zhvillimin rinor, që do të shërbejë si një pikë shumë e rëndësishme katalizator për bashkëpunimin midis gjithë vendeve në fushën e Qendra për zhvillimin rinor, në kuadër të 17+1-shit. Kjo thotë se Shqipëria do të mbajë leadershipin e bashkëpunimit rinor midis këtyre 17 vendeve dhe ne do të kemi mundësi që përmes kësaj qendre, që nuk do të jetë vetëm një qendër e cila do të ekzistojë në zyra, por do të jetë një qendër fizike që do të ofrojë shërbime, ndër të tjera edhe ato që ne po diskutonim pak më përpara, këto bursat, trajnimet, veprimtaritë e përbashkëta që mund të jenë workshope, konferenca dhe të rinjt e 17 vendeve, kështu do të kenë mundësi që të jenë më pranë njëri tjetrit dhe 17 vendeve. 17 vendeve të Evropës qendrore. Ma trego pak, cilat ishin? Ishte hera jote e parë në Kin? Kjo ishte hera ime e parë në Kin. Cilat ishin përshtypjet e tua? Se po shikonim mikpritja e tyre është gjithmonë ceremoniale, lexoa. Mi presin pra zonën Lorena Xhiu dhe delegacionin e saj, gjitha këto fotot. Po çfarë përshtypje shpate? Si e përjetove? Ishte shumë interesante sepse përballesha me një botë e cila ishte e ndryshme, përveç edhe kulturën që vendet asiatike kanë, por na u desh që vizitën ta shtynim tej kampusit rinor, sepse duhet bënim takimet bilaterale në Pekin me përfaqësues të lartë qeverisjes qendrore dhe vendore për diskutuar në terma konkret bashkëpunimin lidhur me këtë qendër. Pra, veç lançimit që në emër qeverisë shqiptare erdhi prej zëvendësministres për rinin në konferencë, ne patëm mundësi që të shkëmbejmë edhe idetë tona lidhur me këtë bashkëpunim dhe programet që vetë qendra për zhvillimin rinor do të implementojë. Pra, mos t'i diskutojmë sikur janë kushte disa çfarë dhe sa të larta, sepse do të jenë shumë konkrete. Do të kemi bashkëpunim në fushën e kulturës, do kemi bashkëpunim në fushën e sipërmarrjes, që në fund të këtij viti do të kemi mundësi që të dërgojmë disa të rinj shqiptar të interesuar në fushën e sipërmarrjes në një prej provincave më të zhvilluara ku realizohet tregtia ndërkombëtare në Kin, që ata për një javë të nënshtrohen
trajnimeve si me karakter teorik ashtu edhe praktik. Kjo nuk do të ndodhi vetëm midis Kinës dhe Shqipërisë, theksoj, por midis të 17 vendeve, sepse homologët e mi nga fusha e rinis ishin atje prezent dhe ne patëm mundësi që Shqipëria, se kjo është gjë e mirë që vendi që i situash do të ketë këtë qendrën pra për 17 vendet. Ka qenë dakordësi e përbashkët, sepse vende të ndryshme kanë shprehur iniciativën e tyre vullnetin për bashkëpunuar në fusha të ndryshme, po për ne është shumë mirë që e nisëm me rinin, sepse investimi për ta është një investim i cili përkthehet si për sot ashtu edhe për nesër për gjithë shoqërinë. Dhe kështu kemi mundësi që me rinin të prekim secilin prej sektorëve pak e nga pak, sepse kur shkëmben studentët, nxënësit, sipërmarrësit, profesionistët, artistët e rinj, atëherë le të themi se i ke cekur të gjitha përbërësit e duhur, pavarësisht. Mirë, shumë mirë. Pra, kujtojmë edhe një herë nga data 24 dhe 27 korrik, besoj që nuk ka ende kohë për ata që janë të fundit dhe që ndoshta tani marrin informacione, ka akoma kohë për të aplikuar apo? Aplikimet janë mbyllur dje, tani jemi në fazën e përzgjedhjes, pasi duhet të njoftohen edhe duhet të organizohet në këto 2 ditë e gjithë agenda e cila është përgatitur për piluar më përpara, ndaj kujtoj edhe një herë është një shkollë që së pari dhe mbi të gjitha do të ndikojë qytetarënë tanë midis 2 vendeve, studentët tanë të jenë më pranë njëri tjetrit, që kombejnë përvojat e tyre për gjatë viteve përkatëse akademike, sepse dihet që me korikun edhe përfundon sezoni i provimeve, të paktën për ata që mund të kenë edhe provime në korik, dhe momenti që pse jo, ne të orientohemi ka temave të ndryshme si edukimi jo formal, tregu i punës, sipërmarrja, inovacioni, shumë të rëndësishme aftësitë digjitale, kështu që jo vetëm të ulur duke shijuar Bregdetin, duke thënë që po unë tani si po qëndroj këtu, por do të jenë sesione besoni interaktive që do t'ju përfshi edhe koha do të kaloj shumë shpejt. Shumë bukur. Kishim që edhe njerë të rinj, Nuk doja të thosha për efekti. Okej, mirë, ne jemi të rinj, po jo aq të rinj sa duhet për të qenë pjesë e shkollës verore. Suksese, Lori, me gjithçka. Lorena Xhiu, zonja Zotrinj, është zëvendësministre e arsimit dhe siç na tregoi pra kjo shkollë verore nis në datën 24 deri 27 në Bregdetin e Jalës për ata të rinj që janë përzgjedhur. Super. Kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme këtu në Dita Jonë, do duhet ta mbyllim për t'i lënë stafetën pasaj kolegëve të tjerë dhe lajmeve këtu në aty CNN, cilat nuk mbarojnë asnjëherë. Alba Lishani është duke ardhur në Ditë. Po, ne do takohemi nesër si gjithmonë orën 7 për të qëndruar sërish për sa më të dobishëm mëngjesin tuaj këtu në A2 CNN në Dita Jonë. Mirupafshim. Shihemi. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Salaj. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.